Aleluja. Aleluja. I lëv përlëvtuar qoftë Zoti. I përlëvtuar qoftë Jezusi Krishti. Aleluja. E ma më mbrëma u bekim, po ti ishe yllë o gocë, yllë. Aleluja. <gjelluja> I rrisi më mbrëma, më mbrëma. Mirë se ju gjeta Mirë se ju gjeta Mirë se ju gjeta Lafti sotit Mirë se të gjeta Ema Të kam për dark sot Vetëm të ma thua që ke ber Më mbroma Miranda Mirë se erdhe Edhe mirë se të gjeta Lafti sotit Mirë Mirë mbroma Jolanda mirë se erdhe e bekuar dhe mirë se e djeta. Po, ema lafti zotit, lafti zotit. të kalove. Lafti sotit, lafti sotit. Pizza sante, shume unë i bëra mbrom. I bëra mbrom e sot të rritit në ngra, kam dhe nesër për të ngra, ndër i sa t'imbaroj. <laughs> Amelia mirë mbroma, nërtila mirë mbroma, fitore mirë mbroma. El Shaddai, mirë mbroma, mirë mbroma të bëkuar, lëre i ma lëre me ato pizat, se që mbram, sot së mbarua, kam dhe nesër, qa do bëjmë tani? <laughs> Lafti Zotit! <laughs> Oke, okay, Miranda, të lumë, Natasha, mirë mbroma. Mirë mbroma të bekuar, mirë mbroma Tërë Të ndaj pak faqe, në faqe a ime ndajni dhe ju një cik tani Pa në bëni një cik like Në bëni një cik like edhe na ndaj një faqe Oke? Okay? Arta mirë mbroma, mirë se erdhe Dila mirë mbroma, mirë se erdhe Shpresa mirë mbroma, mirë se erdhe Mirë se erdhe të bekuar. Ardian, mirë se erdhe, ardian, Ardian Mokra e bekoj Mokrën, se ka nxjerr trimas si puna ime. <laughs> Edhe si ty Ardian. Mirë mbroma, Mirë mbroma i bekuar. Festime mirë mbroma, mirë se erdhe. Unë mi shkeci në furrë, o oh, Ola, re tani Jolanda s'do vim nga ty më duket. <laughs> Festime mirë mbroma. Koli mirë mbroma. Tani dhe tani Jolanda na ka shkruar për të na tunduar, do ikim nga Jolanda më duket, se ndonjë tjetër ta shikojmë çica që qa keni bërë ju të tjerët për dark. Arta mirëmbroma mirë se erdhe. <laughs> Lady mirëmbroma. Prit një çik Jolanda ti mbledhim një çik. Elvira mirëmbroma, Edlira mirëmbroma, Irta mirëmbroma. Mirë Ok, Miranda thot kulaçi nun mishin nga Jolanda. U <laughs> zgjidh puna për darkën sot. Pranvera mirëmbroma, Roza mirëmbroma. Mirëmbroma të bekuar. Nga Elvira definitiv nuk vem. Leo mirëmbroma, Alma mirëmbroma, Alma thot bëra peshk. Ok, dhe nga Alma mirë qen kemi. Nga Elvira nuk vem, ja u them un se Elvira po bën 10 ditë do të haj vetëm perime. Nuk vim nga ty Elvira se i kemi bër planin e perimeve. <laughs> <laughs> Tone mirë mbroma Mirë mbroma të bekuar Arta mirë mbroma Mirë mbroma Mirë mbroma Mirë mbroma Natasha mirë mbroma Mirë se erdhe Mirë se erdhe Pra të dashur Nga tiktoku uh, Si që shikoni Tani 2 veta ose 3 veta Më vin Sepse TikTok-u më ka blokuar edhe pra un mora një një email sepse një email para një javë, një javë gjysëm, ku më thanë që është bërë shumë report për uh, tiktok tim, edhe kështu që më kanë bllokuar tiktok Edhe ja, nuk e shpërndam faqen time, po lavdia i qof Zotit, ne e bekojm TikTok, ne i bekojm gjithë armiqtan. Ne Zoti do ta bëj planin e vet gjithmonë. Gjithmonë gjithmon Zoti do ta bëj planin e vet. Kështu apo ashtu, asgjë nuk e ndalon planin e Perëndis. Sa i miri thot pse ça ke bër? Po le ça kam bër, ça kam bër. Tha një tepër e bukur për TikTok. <laughs> lavdi ai qof Zotit. Halleluja. Amen. Lark i ligu nga TikToku. Amen. Amen. Zoti të na i çliroj TikTokun. Amen. Halleluja. Faleminderit Jezus, të duam Zot të adhurojm. Faleminderit për gëzimin që na jep gjithmonë. Faleminderit që na e mbush zemrat plot o Zot. Ti ai balsami Zot që na na i mbush zemrat dhe ne të falenderojmë. Faleminderit për këtë ditë. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit që je një Zot që kur asnjëherë nuk dështon dhe ne as ne nuk dështojmë o Zot. Sepse kjo botë është gjithmonë poshtë kanë vetë tua Perëndi dhe ti je Zoti ynë, Zoti që e mundi botën. Zoti që është mbi vdekjen, Zoti që e mundi vdekjen, ti je Zoti që rron, Zoti ti je Zoti që fiton dhe prandaj ne nuk nuk na në rrezon asnjë gjë. dhe ne e dim, atje ku mbyllet një derë o Zoti ti do ta hapësh shtatë të tjera perëndi, sepse ti vetë na ke premtuar çdo gjë që na vjedhin zot, ti do thua që do të na i kthesh shtatë fishi. Dhe prandaj perëndi asnjë gjë nuk na trem, asnjë gjë nuk na tulat Zot, sepse ne e dim Plani jo do të realizohet, vullneti jo do të betë, sot edhe sa do përëndi, ja, të mbyllet TikTok ose të blokojt ose kushtë medje sociale, ti për sëri do të abash planin dhe vullnetin të antozot. Ne besojmë që ti e mbi gjithë rjetet sociale, ne besojmë që ti e mbi gjithë shka, Zotim, i shenjë dhe ne edim, edhe edim, edhe edim, Zot. A ti e po mbullet një gjëtë, ti do të hapër t'i shka shumë më të madhe, Zot, dhe ne të falenderojmë dhe të adhorojmë. Falemderit për mirësin tënde, falemderit për dashurin tënde, falemin derit Zot që ti e Zotit që në angrenë gjithmonë në nivellet të reja. Gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë. Prandaj ndaj o përëndin, ne nuk ja japim zëmërën as një gjëje në këtë tokë sot. Ne nuk ja japim zëmërën as followa, as, as sa as antjekin, as një gjë zot, sepse ne zëmërën ta kemi dhënë ty, dhe as që kundi më ne nuk bëhemi do të sklever zot, nuk mundemi, sepse ne jemi tashmë të tunjë zot, ne jemi të blerë prej teja, edhe si kur të duam të shitemi vetë diku tjetër, ashtë e pa mundur zot, sepse ti e një zot qelos, një zot që në ambron, një zot që që na ruan dhe që nuk lejon që zemrat tona të vendi ku tjetër dhe prandaj të falenderojmë Zot, faleminderit Perëndi. Faleminderit për gjithçka që ke bërë me kishën tënde, gjithçka që po bën edhe gjithçka që do të bësh. Në emrin e Jezusit. Amen. Faleminderit për emën, Zot, faleminderit për bijën tënde të dashur. Faleminderit që e ke sjell në mesin tonë Zot. Faleminderit që ti përëndi po e rritë shto dite më tepër. Faleminderit për emën zot Faleminderit për forësën faleminderit për gudzimin që ti ke vënë në zëmërën e saj Faleminderit, derit zot që bia jote po tokat e cë në toka të reja faleminderit, derit zot që ti ke dhe në qizmat e dura për te e cërë në tokën e dur në emrin e jezusit faleminderit, derit zot që gjto bekim si vjet ema do të amar dhe është tashme duke e marë zot falem derit, zot për mbajtjen që bën në dorën e djathtë të ndën perëndi, duke mbajtur fort, duke u dhe duke e dreptuar në gjithçka. Në emrin e Jezusit. Amen. Un lutem për Amelian, për Amelian në emrin e Jezus Krishtit, çdo shpirt ankthi, çdo shpirt frikë, çdo stres, çdo mallkim i thënë mbi këtë fëmijë, le të çush fuqizohet tani në emrin e Jezus Krishtit. Ne e bekojm Amelia në emrin e Jezus Krishtit. Ajo ka jetuar deri tani 7 vjet, po ajo do të jetojë edhe 90 vjet, vjet të tjera, plot me paqen e Perëndis, plot me bekimin e Perëndis dhe që qëto shpirt stresi, frike, qëto gjë që është futur në përmjet syve të saj, qëto gjë që ajo ka parë, le të larkojt dhe që fuqizohet sot në emrin e Jezusit. Dhe ne i lajmë syte saj në gjakun e krishtit, ne i mbyllim këto porta shpirtërore, dhe qëto gjë që është futur për të shkatruar atë, për të, uh, ja, për të dekurajuar, të largohet në emrin e Jezus Krishtit, dhe unë lutem tani që pacja e përëndisë, të rivendoset në zëmrën e Amelias. Në emrin e Jezusit, amen, amen, Sara, amen. Në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem për djalin tanë që e kesë murë, në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem tani, e mbuloj djalin tanë me gjakun e Krishtit. Unë thyej dhe të shpuqizoj dështo së mundje që ashtë në tanë. Gjëto temperatur, gjëto virus, gjëto bakter, gjëto gjë që u shqet duke vjedhur fuqin e jetës e ti, të shkullet tani dhe të largohet prej ti në emrin e Jezus Krishtit. Ashtu si të shkullet një pen me gjithë rënjë, kështu të shkullet dhe gjëto së mundje që u shqet me forësën e ti të shkullet tani dhe të hidhet në fund të detit. Un shpal tani liri për djalin të, un shpal tani shëndet për djalin të, un shpal tani jet për djalin të. Në emrin e Jezusit, amen, amen, amen. Haleluja, danke Jezus. Danke Jezus. Faleminderit Jezus që je në mesin ton. Faleminderit Jezus që je ja je gjithmonë duke na udhëhequr, duke na drejtuar, duke na mbajtur fort në emrin e Jezus Krishtit. Në jemi në Jezus Krishtit e nke la unë lutën për ty, gjithto shpirt e rësire, që merë trup kur shu e ndritat, gjithto shpirt e rësire, që shfaqet në momentin kur është e rësirë edhe tashmë a i është pas teje në jemi në Jezus Krishtit të digjet tani sepse edhe kur është errësir, Zoti është në ty, Zoti është me ty dhe drita që vë Zoti në ty, gjunjëson çto Satan sa do i madh që duket. Nëse hap dritën, nuk ekziston më. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit Në emrin e Jezus Krishtit un të ndes ty sot dhe shpall që drita e Krishtit është në ty dhe kudo që je ti, me drit fikur, pa drit fikur, as një vegël e satanit nuk do të ketë fuqi të qëndrojë. Në emrin e Jezusit Amen. Halleluja. Halleluja. Faleminderit Zot. Faleminderit. Unë ju përshëndes të gjithëve, ju bekoj edhe një herë. Irisi, Amelia, Jonida, Mirela, Eda, Elsa da Jolanda, Groni, Mirela, Pastor Vasili, Dila, Vani, Alma, Vera, Viola, e tamsova Viola greqisht, e shikon. Viola, Haleluja! Haleluja! Mikela Dava Lule Prene Haleluja Soni Soni të bekoj uh, Sazani Këtë nga TikTok -u, Aha, kemi, kemi emra fantazie Dhe si le të zojtot Po të gjithë ju përshëndes, lavdia i qofë zotit, edhe Ana Sara, haleluja, edhe nga Instagrami ju përshëndes, ju bekoj, ma, malar, mala, uh, kolaj, bona, enkela, Ana, shëkë bëshëja, amen, klarentina, haleluja, enkela, Ju përshëndes të gjithve, ju bekoj me emrin e fuqishëm të Krishtit Jezus. Haleluja, unë ju bekoj sot, në emrin e atit, të birit dhe të shpirtit, të shend, qofshi të bekuar. Dhe gjithë kjo dark, tja, gjithë kjo fjal, tja u lezetoj jetën, tja hapi dimensionet të reja, dhe zotit të përdori këtë enë prej balte, që të u shqej këtë kishë të bukur, këtë kishë të bekuar, këtë kishë plot me yje, lavdia i qofë zotit, lavdia i qofë zotit, një kishë plot me yje. Dhe që përëndia po e përdor për të shkëllqyër, për të siel dritë në qelin e qëto vendi ku t'je. Nëse t'je në Tiran, përëndia po të përdor për të shkëlqyr mbi Tiranën. Nëse ti në po për je në Vlorë, Perëndia po të përdor për të shkëlqyer mbi Vlorë. Nëse je në Peqin, Perëndia po të përdor për të shkëlqyer për të sjellë dritën në Peqin. Nëse je në Lushnjë, Perëndia po të përdor për të sjellë dritën në Lushnjë. Nëse je në Sarantë, Perëndia po të përdor për të sjellë dritën në Sarandë. Nëse je në Francë, Perëndia po të përdor për të sjellë dritën në Francë. Kudo që ti je, përëntia në përmjet teje, po hap dimensione dhe po siel mbretërinë e përëndis. Haleluja! Faleminderit Zotit që kjo kishe bukur, kjo kishe zgjedhur, kjo kishe plot me yje dhe me dritën e përëndis, po të shanë e rësirat në qëto qytet, po të shanë e rësirat. Haleluja! Si më tha një motër, e ti nuk e kej denë, se qfar po bën kjo kishë nuk e kej den se si janë ngritur lutje, janë ngritur që kur u dëgjua që ndava një tem për lutjet e mesnatës, edhe dëgjova më tha një motër që kanë filuar tashma, po t'akojnë në lutjet e mesnatës, u au wow, laftia i qovë zotit se si një motër më tha që edhi që farë duke dëgjuar lutje nga ju Ne po mblidhemi, po lutemi, ejtë të dëqoshtë, ne kemi mësuar të lutemi, ne kemi mësuar të ndërrim të këpërëndia, ne kemi mësuar që krishtërimi është i gjallë, haleluja, zoti i onë është i gjallë, edhe zoti kërkon enë vërtet për e balte, që të veta i të japi kuptim, veta i të na japi kuptim. Unë do të afiloj me një dëshmit parën, sepse edhe vetu abita me atë që zoti më dhaë, Uh, isha në faqen Gjermane të premten edhe po flisja për uh, marjen e mrekulive. A të tem që unë bëra në Shqip e bëra dhe në Gjermanisht. Dhe, dikush më tha, më tha, u bere ti të flatën andash unë gjilin në Gjermanisht. Edhe tha se s'ka Gjerman sa të duash, po ngelli, ngelli Gjermani të ndashti unë gjilin. Edhe në të sekundë, uh, sepse e dini ju, i ligu të lufton atje ku është dushimi jote. <laughs> atje ku është dopsia jote, a i ta një dopsin edhe atje të sulmanë. Pikërisht, unë gjithmonë luftoj me këtë ndjenjë, që s'ka Gjerman të ndajnë të ndajnë unë gjillin, po bra, unë tani shqiptarë, do vi unë të mësoj unë gjillin këtyre, ha? pra, brenda në zëmërën time, thellë në zëmërën time, ishte kjo padit. Edhe pikër ishtë i ligu, edhi si thonë, si thuet në fjallën e Biblës. A të që ke frikë, ajo do të ndofi, sepse antena në ty e të rreqë. Edhe pikër ishtë më thotë atë që unë kisha frikë. Edhe në atë sekundë, uh, u shushata një qikështu. Por, Zoti më dha një shumbo, edhe e edhi qëpar, edhe i thash, dëgjoh, uh, Zoti, Jezus, kur do vinte, çata vinte na çonte hynte në Jeruzalem, ai mund të merte një kal. Ai mund të zgjidhte dhe tha të marr një kal dhe do të futem. E dini ju pse nuk mori një kal? Sepse kali, nëse do të shikosh historitë e luftëtarëve, do të kuptosh që e gjysma e lavdiste të luftëtarit i përkiste kalit. Dhe ti do të dish gjithmonë të thon. Në fshat un jam nga fshati, un vi nga fshati, e di ç'do të thot të kesh një kal të mirë. Edhe ne thoshim gjithmonë, ah, ti ke një kal rrace, një kal të mirë. Pra sepse dieshe që gjysma e lavdis i përkisht se kalit, sepse një kal stërviteshe për luft, një kal stërviteshe që ti përshtatet shumë mirë dhe ta kuptoj atë që e kaloron. Ok? Dhe pra kur një luft fitoj, e di për plaset një qik dora ose kur bëndoj një ka thua bravo të lumt, pra e ndan lavdi. Zoti mori një gomar, dhe jo vetëm një gomar, po e mori një pulisht të pa hypur as njerë. Edhe, ma dha zoti këtë zbules të natë, e dini pse? Pse e mori të pa kaloruar, të pa hypur as njerë, sepse një gomari që ti i hypën gjithmon, a i ka mësuar të mbaj në kuris. A i e ka mësuar nëse ti e lidhë larkë shtëpis. Dy tre herë, a i e ka mësuar të gjej shtëpin. Pra, ka mësuar ditë shka, kurse një pulisht nuk ka mësuar asja, një kryqë. Amen. Nuk ka mësuar asja. Dhe është qithë i varur një 100% nga i që i ka hipur. Dhe është një 100% plot frikë plot pasiguri, sepse nuk ka zgjë të vetëm për të sjell, e megjithatë është i detyruar të bindet. Dhe gjithë lavdin ja jep ai që e kaloron dhe lavdin e merr vetëm ai që është sipër pulishtit, fit sipër kërriçit. Asnjëherë kërriçi nuk mund të japi asgjë vet. Okej? Okay? Ama Zoti në ta i dha vler, i dha kuptim, i dha jetës e ti, ej, hypi Zoti në ta. Dhe kështu i thash atyre thashëm dhe gjo, unë vërtet jam a i kryci, a i pulishti, që nuk as një gjë vet, ama na të me vlerë, që jeton dhe që më kaloron mua si i thonë, është kaq me vlerë, sa ja vlen të vi e të them unë nuk kam vlerë vetë, por a i që unë bajë, ka kaq shumë vlerë, sa nuk mund të ambaj gojën bëllur, nuk mund të ri pa folur për ta, dhe laftia i qovë zotit, laftia i qovë zotit, për Zotin ton. Edhe ndoshta ti thua që edhe unë nuk ndjehem i i duri për të ndarë fjalën, nuk ndjehem i zgjuar për të ndarë fjalën, nuk ndjehem i ditur për të ndarë fjalën. Edhe unë dua të të them, Jezusi të mjafto. Nëse Zoti do të donte filozofa, jo se ata nuk i merran, jo se ata i merren dhe ata pa diskutim. Po ata filozofa që e din çto të, të thotë, që gjithçka që kanë është Jezusi. Po, vërtet, vërtet edhe i arriti në përfundimin, kura i provovi të gjitha, të gjitha, të gjitha. U loth dhe tha, si përfundimur mund të them, që gjithë kryimi ka një kryjues që e mba. Por aman kur u loth komplet, këta filozofat ju duen të lodhen komplet, kurse ne të thjeshtët, ne themi, mu s'ka mas gjatë, zotin po ka, për zotin po e bej. <laughs> E këptoni jo? Ne që s'kemi vetë qartë të sielin, ne zotin a përdor shumë, sepse ne e dim, nga vetëja jo ne s'kemi azgja. Përveç ato që kemi, Jezusin atë të dojapim. Laftia i qoftë zotit. Haleluja! ta marrim së pari bukën dhe mishin e krishtit. Oke? Okay? Haleluja! Ne e thamë gjithmon që jemi bashk do të bëjmë marjen e verës edhe të bukës gjakut dhe mishit krishtit. Okay? të krishtit. Oke? Pa ta mbushim një cik tani? Unë e marë gjithmonë me flamurin shqiptarë? Sepse unë e di në zëmrën time. Ashkoa e rinjalljes, është koa e rizgjimit, është koa e rikëthimit të poplit Shqiptar në dashurin e parë, në dashurin e krishtit. Zoti, e do poplit Shqiptar, a i që dymi vjetë të dashur, kishte ka që shumë vënde ku përëndia mund të shkonte. E me gjitha ta, apostulli palë erdi në Shqipëri. Dhe sa e sa vënde nuk janë të shkruara në Bibelë por një vënd i vogël, por me kaqë shumë kuptim për përëndi. Dhe Zotit tha, unë shkova me fuqishën jashtë dhe mrekulisht deri në Albanien, deri në Iliri. Dhe Iliria është Kosova, është Shqipëria, është Macedonia, gjysma e Macedonisë, dhe anë kaqë shumë teritore që flasin Shqipë dhe për të gjithë Shqipë falsi. Haleluja, e vetë mja gjë që unë lutem, kë flamor është me dy koka, Ok? Pra që lufton njëra tjetërën sepse një shqiponj me dy koka nuk mund të fluturoj. E dini ju këta? Nuk mund të fluturoj. Edhe ne lutemi që Zotit të vendosi unitet në poplën shqiptar dhe të thyej që të malkim që është nga luftimi për njëri tjetërin. Ok? Haleluja. Dhe të gjithë shqiptarët do t'jen bekim për njëri tjetërin. Ne besojmë, ne besojmë që Zotit na ka zgjedhur për të sjellur unitetin në gjithë të krishterët. Nëse ti më thua, un jam katolik. Un po të them, ti e motra dhe vllai im. Nëse ti më thua, jo jam ortodoks. Ti e motra dhe vllai im. Nëse ti më thua, ndoshta ti thua protestant, po mua nuk më pëlqen fare kjo fjalë. E dini pse? Miranda Shtufi e pati një zbules. <laughs> protestant do të thot, un protestoj, pra jam gjithmonë në luftë dhe nuk ka asë një besim brënda krishtërimit, se si janë protestantët që luftojnë njëri tjetri. Ju nuk e gjeni luftën brënda, brënda katolikve, nuk e gjeni të luftojnë njëri tjetrin për besimin. Brënda ortodoksve ju nuk e gjeni të luftojnë njëri tjetri, ama në brënda protestantëve, të gjithë kishat që janë pjesë e protestantëve, është një frym për qarse, Duam apo postuam ne ky është realitet, është një frym për çfarë se një frym që lufton njëri tjetrin, një frym që thon gjithmonë unë i kuptoj më mirë, unë i di më mirë, ky bëri gabim, ky nuk e ka të drejtën, ky gabovi këtu, ky luftohet këtu, do të thënë vetëm duke luftuar njëri tjetrin. Pra të dashur, ë uh, kur themi jemi ungjillor është diçka tjetër. Pra, kur themi jemi ungjillor, do të thotë jemi të ungjillit. Okej? Okay? dhe por unë gjilorët përfshien edhe ata në të, të protestantët. Dhe të dashur, për mua, ku shto që ka Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Ti je i krishter, ti ke të metat e tua, si që unë kam të metat e mia, por unë nuk të gjykoj ty, sepse Zotit thot i tho gjykuar është a i që të gjykon. Edhe Kështu që ku shto që ka Jezus Krishtin si sot dhe shpëtimtar tarë. Ok? Pa se të shfarë të ligash keti si qëto kush në shtopin e vetë, që ka të ligat e veta, atëherë unë nuk qykoj, unë nuk e marrë do të gurin të godas një njeri Nuk e kam bërë asë njëherë dhe kur nuk do të abej. Kur? Nëse dikush të të qohë dhe lufto të kryshterin tjetër, lufto këte sepse a i tha kështu, a i tha ashtu, Unë nuk e kam bërë dhe nuk do t'a bëj as njerë, sepse unë e kam frikën e përendisë dhe e kam frikën e gjykimit. Pra ndaj as njerë nuk e kam bërë dhe nuk do t'a bëj. Ok? Pra ndaj të dashur, unë ju bekoj gjithve dhe falimin derit Zotit që na kam bledhur. Falimin derit Zotit që përendia po rizgjon krishtërimit. Dhe kur do rizgjon do të thot edhe ai që ka gjërat e gabuara i le. Sa e sa katolik ne kemi këtu dhe un po ja u them 70% e kishës ton është nga katolikët. Okej, okay? 10% i kemi ortodoks dhe 20% që s'kan që kanë qen musliman edhe janë kthyer. Pra, nga kisha jon që jemi tani. Pra, të gjitha ata që kanë ardhur Si kanë ardhur, kanë ardhur me statujat, kanë ardhur i luteshin Marijet, i luteshin uh, i luteshin një apostulli, i luteshin shkonin në kjo kishë sepse ben mrekulli, sot janë komplet të lira për e tyre. Pse? Sepse ata njotën që ej, Jezusi, është ta mamë zoti, këto tjerat nuk më duhe, nuk është nga zoti. Pra, kur dashuria e Zotit të rizqon, kupton që gjithë shka tjetër është budalalek dhe këthe është në dashurin e ti. Pra, të dashur, ne jemi një trupë, sepse kemi një zot, sepse fjala vet thot, kushto që shpallt që beson që Jezusi Krishti është Zot, që erdhi në mish njeriu, u kryqëzua, vdiq ditën e tretë u ringjall dhe ti e beson këtë gjë, motra ime mua nuk më intereson fare se çfarë emri ka kisha jote. Ti e motra ime, ti e vllai. Halleluja. Dhe pikërisht për këtë ne do ta marrim sot mishin e Krishtit, për unitetin. Ok? Ne e marim so dhe kjo është lutja jonë e javës. Ne lutemi për unitet. Unitet në të gjithë të krishterët. Në të gjithë. Duam apo stuam ne ne jemi të gjithë në një anije. Që kemi timonier Jezus Krishti. Të gjithë që shkojnë në një udhëtim, marrin nga një valixhe me vete. Un marr gjërat që mua më duken të mira ti merë gjërat që të duken ty të mira. Por të gjithë jemi në një anje. Ok? Pa varsisht dhomave se si janë, pa varsisht valigjen që ne kemi me vete, por ne kemi një timonjer dhe një anje që na ka shpëtuar edhe kjo është Jezus Krishti. Dhe ne lutemi sot për unitetin. Në emrin e Jezus Krishtit, ne lutemi për unitet në trupin e Krishtit të këtë gjithë me katolikët, me ortodoksët, me të kryshterët e lirë, me unë gjillorët, edhe me të gjitha ta që ka një Jezus Krishtin si zotë dhe shpëtim Në emrin e Jezusit, ne bekojmë sot gjitho të kryshterë ku do që ashtë. Ku do që ashtë, duke filluar nga të gjithë shqipë forësit ne bekojmë sot trupin e Krishtit. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Bashkim në emrin e Jezus Krishtit dhe jo më luftë me njëri tjetrin. Ës që ne jemi në një shtëpi edhe nuk kemi ide të njëjta. Ne jemi 5 veta në një shpi, dhe ndryshe me ndonë vajza e madhe, ndryshe me ndonë e dyta, ndryshe, ndryshe me ndonë djali, ndryshe me ndonë jun, edhe ndryshe me ndonë buri im. Ne të gjithë, me gjithë se jemi të një shpije, kemi iderat të ndryshme dhe vizionet të ndryshme për jetët tona. Por aman ne dim një gjë, që ne jemi një familje dhe ne e mbrojmë njëri tjetrin. Ne nuk e pa disim njëri tjetrin. Kur, ama nëse qojt dikush nga bota dhe vjen të godasin një nga familja jo, ne bejmi një edhe dalim dhe mbrojmë njëri tjetrin. Sepse ne jemi një familje. Edhe, kur nuk e pa disim njëri tjetrin. Ka ardhur koa që ne duhet të bejmi një për të shpëtuar këtë popull, kohët janë shumë të shkurtra. Edhe duke lënë Gjithë egoizmin ton, gjithë ato se unë mendoj kështu edhe ti mendoj ashtu, por letën a lidi dashuria e krishtit për të shpëtuar poplin ton dhe për të, ja, për të siel edhe njerë lavtin e Jezus Krishtit në tokën ton, në tokën shqiptare dhe për gjithë shqip forësit ku do që janë. Haleluja! Danke Jezus! Halemderit Jezus për gjakun tëndë! dhe ta falenderojmë Zotin për gjakun e Tij. Që u derdh për faljen e gjithë shqipfolësve. Faleminderit Zot që ti na i ke falur të gjitha mëkatet tona. Ndër breza. Faleminderit Zot që ti na ke bler të gjithëve me gjakun tënd. Në emrin e Jezus Krishtit. Dhe në shpallim që të gjithë Shqipë folësit, gjakuj i krishtit i ka paguar mëkatet e tyre. Në shpalim sot që gjakuj i krishtit e ka shpenguar kombin ton. Në emrin e Jezusit, amen. Amen, lutemi për motrën e elit, amen Diana në emrin e Jezus Krishtit komplet shërim në qëto së mundje që po vjetë jetën e saj, në qëto së mundje që qëto frën vdekje e parakoshme, le të lidhe tani dhe të largohet nga motra jote. Dhe në shpalin jetë në emrin e Jezus Krishtit tani. Dhe ajo nuk do të vdes, por do të roj që të shpali veprat e Zotit. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Dhe unë e bekoj këtë fjalë që unë kam përgatitur për sot, e bekoj këtë fjalë që Zoti ta përdori dhe kjo kishe bukur të shkëlqej akoma më shumë. Lavdia i qof Zotit. Halleluja. Të dashur, unë sot dua të them, dua të sqaroj disa gjëra, sepse shumë të krishterë janë në konfuzion dhe nuk po kuptojnë ku është pozicioni i tyre qëfar është nga zoti dhe qëfar jo. Dhe sot, me lejën e përëndis të shumë të lartit, të mund të kemë një fjalë, i lutem zoti, zot falem deri, përëndi pushteti gjithë pushtetëshëm, ti e pushtet i, i shenjti të shenjtve, ti e mbret mbi mbretër, dhe zot lejo fjalën të ndetani, të rjetë në përmjet me e zot, dhe ti të ushqesh dhe bekosh kishën të ndetë në emrin të antë Jezus. Amen. Amen. Haleluja. Pra të dashur, shumë njerës mendojnë që nuk eksiston djalli. Ka shumë të kryshter që thonë djalli nuk eksiston. Êshtë e vërtet. Thonë nuk eksiston, unë nuk besoj në malkimet, unë nuk besoj në magjit, unë nuk besoj që një kryshter ka nevoj për të shlirim, unë nuk besoj në mrekulit. Unë besoj, që pas dhe do të kem një jetë të përjeqme me, me Krishtin Jezus dhe besoj që, uh, ja, kur jam i shpëtuar, nuk më prek më i ligu. Dhe besoj që kur shpëtoj... Më, moment, ata besojnë që ka një djelë, por nuk besojnë që kur je i shpëtuar, ata mendojnë që sa të shpëtojsh, uh, i ligu në betë shto autoritet në bitu dhe nuk ka më të drejt. Disa mendojnë që, uh, jo, i ligu nuk eksiston fare, edhe që se eksiston as në botë, edhe nuk eksiston as zoti, nuk eksiston as djalli, pra ka kaq shumë teorira. Por çfarë thot fjala e Perëndis? Fjala e Perëndis thot që djalli ekziston. Fjala e Perëndis thot që ashtu si djalli ekziston, por derisa Zoti ekziston, ekziston edhe djalli. Por derisa Zoti është dritë, do të thotë që e kundërta e dritës është errësira. Për deri sa zoti është bekim, atër djalli është malkim. Për deri sa zoti është pache, atër djalli që farë është është si paches. Ndalojmë tek pachea. Ndalojmë tek pachea. Jezus i thotë, të da shumë duat të them që satani imiton gjëto gjë që bënë zoti. A i imiton është një imitues i përkryer. Kështu, Jezus i thotë, për shambu, si imiton djali po për ti në gjetur si djali imi tonë ne duhet të dim qëfar zot i ban. Nëse nuk e dim qëfar zot i ban, atër ne nuk e dim qëfar do të thot imi ti. Oke? Okay? E keni parasysh, ne kemi luajtur në voglin ti kur ne ishim në shpi edhe uh, gjithmon që mblidheshim bashk, ne zgjith një njëri në shtëpi edhe e imitonim ata të të gjith. Për shumë, zgjith dhim uh, një nga motrat ose maman time ose babin kur nuk ishin aty ata, apo kur ishin aty jo. <laughs> edhe zgjithni më shumë njëri tjetrin dhe e imitoni. Për shembull, lëvizte ai hante buk edhe ne bënim sikur hanim buk. Ecste edhe ne ecni. Dhe e imitoni derisa i vinin nervat kur çdo që imitosh. <laughs> dhe pra ne shikonim çfarë bënte dhe e imitoni. Por nuk ishim ne ata që e bënim atë gjë, ne thjesht imitonim personin dhe djalli bën të njëjtën gjë, ai imiton atë që Zoti bën. Çfarë bën Zoti që e imiton Satani? Atë Jezusi thotë. Gjoni 7, Gjoni 14 rreshti 27, Jezusi thotë. Të dashur, unë ju ftoj së pari ku do që jeni në TikTok, në Instagram, edhe në Facebook, ju lute në aboni like, në abononi, që ju t'ju vinjoftimi herën tjetër kër ne jemi live. Dhe ne jemi gjatë gjithë ditës live. Ne jemi kaq të bekuar, kisha më e bekuar deri tani që është live dhe ju ushqen çdo ditë. Prandaj na bëni like, na abononi që ju të ndiqni të gjitha live-et. Okej? Okay? Halleluja. Atëherë kthehem tek fjala e Perëndis. Tek Gjoni 14:27, Jezusi tha: Un po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Un po ju a jap, por jo si e jep bota. Zëmra ju e mos u trondit dhe mos u frikso. E di gjove, un po ta ledzoj edhe njerë. Un po ju lë pachen. Po ju a jap pachen time. Un po ja u jap, por jo si e jep bota. Pra, ndalojmë këtu. Jezus i thot, un po ja u jap, por jo si e jep Bota. Pra kjo do të thot që edhe bota të jep një pache. Kjo ne nuk mund të amohojmë fjallën e përëndis e të themi që bota nuk të jep pache. Jo të dashur, fjalla e përëndis thot që jo si e jep bota. Pra kjo do të thot që edhe bota të ofron ty një karem, si i thonë, një grep, një pache që është e botës dhe shumë njerës janë kapur në këtë kare. Shumë njerës, ashtu pse djali do të imitoj Zotit? Zotit do të një ja pache, në djali edhe unë një ja pache. Dhe fjale e përëndis e verifikon këtë gjithë dhe thot, jo si e jep bota. Pra, fjala e vërteton që dhe bota mund të të japi një pache. Sa e sa njerës janë zënë në rjetat e kësaj pacheje. Ja. Janë zënë në karemin e kësaj pacheje. Ja. Kush është karemi? Sa sa njërës janë në yoga. Yoga e dini ju që gjëtoj pes në Gjermani u shtron yoga? E dini ju që në Shqipëri është si i thonë sekti më i hapur i momentit që po merë kaqë shumë yoga? Nuk e dje? Atër po të themu që Yoga, shumë njerës po ngellen pink e kësaj gjas me pache në aparenës. Të dashur, yoga do të thot, duat ja u them fjal për fjal, qëfar do të thot yogi, buri që bën yoga, dhe yogi, yogin me në gruaja që bën yoga. Fjal për fjal do të thot magjistari dhe magjistaria. Ok? Konkretisht, fjal për fjal. Yoga do të thot unë bëj magji. Pra konkretisht e përkthyer fjal për fjal. I ligu ja ka hequr këto gjora dhe e ka veshur me kaq shumë shkëlqim këtë fjalë. Edhe konkretisht ju mëson të li, ju mëson varësve të tij që yoga të bën në kooperacion shpirtin me trupin, pra sjell një harmoni ndërmjet shpirtit dhe trupit. Por të dashur, si mund të sjell një harmoni një gjë që rrënjën e ka tek magjia? Okej? Okay? Pra, asnjë njeri që ka ushtruar yoga, sa e sa vajza edhe gra që unë i njoftu në Gjermani. Të dashur, që ato janë në depresion, në panik atakën, në kancer, ok? Kanceri është për apur kaq shumë në njerëzit që kanë ushtruar yoga për një kohë të gjatë. Dhe pse? Sepse i ligu të jep një aparenc, aparenc, pa që Të jep një edini ju, këtu filluan të mësoj në shkolla yoga. E vun për detyr që fëmijët ta mësoj në shkoll. Dhe unë ja undalova fëmive të mi. Onë thash që yoga fëmite mi nuk do të mësojnë. Dhe lavdia i qovë zotit që fëmite mi nuk morën pjesë dhe sot shkolla ku, ishin, ku janë fëmite mi, ku ishin të mdhajat e hoqën, por në shumë shkolla është yoga. Dhe thonë duhet të mësoj fëmija. Në të vërtet, fjalë për fjalë do të thotë, ti ushtron magji. Okej, okay? dhe është thjesht një gënjeshtër, është një aparenc e të qenit fjala paqe dhe tive në harmoni shpirtin me trupin. Është vetëm një gënjeshtër dhe un po ju them ky është një karrem i satanit. Shumë të krishterë thonë jo. Ja. Ju e dini ju me sa të krishterë un kam pasur debate dhe Këta kanë qështë shqiptarë më të shumë të në rasteve, ku unë kam pasur shumë debate dhe në shumic un jam të rrequr, në privat gjithmonë, sepse un kurr nuk kam dalë të gjykoj një njerëj hapur, po kur kam pasur me një vëlla ose me një motër diçka, un i kam shkruar në privat. Dhe të gjithë nuk e kanë pranuar këshillën time. Ata më kanë thënë që e dashur, ne të respektojmë ty, por ne nuk e pranojmë këtë që thua ti. Yoga është thjesht që ti të fitosh koncentracionin, ti të fitosh paqe, të fitosh kontrolin mbi trupin të në. Unë po e ja u teme dhe njerë, për ne të kryshterët, kjo nuk është. Për të gjitha ta që janë në botë, janë tashmë të kapur në një grep dhe herët ose vonë, kjo grep do të, të sjeli dhimbje në vetë. Oke? Okay? Tjetër, është kandulini. Unë të gjitha këto i shikova si janë në Shqipërit dhe u habita shumë se sa qendra janë hapur në Tiranë me kandulini. Unë u habita kaq shumë kur pash që sa e sa qendra në Tiranë i keni pikërisht me kandulini. Kandulini, çfarë do të thotë konkretisht kandulini? Kandulini do të thotë fjalë për fjalë zgjoje gjarprin e që fle në ty fjalë për fjalë do të thotë zgjoje gjarprin që fle në ty. Si pas kandulinit, është një gjarpr që në ruazën e fundit të shtyllës kurizore, a i fle dhe është të mbledhur, të me thënë kapet në ruazën e fundit dhe është mbledhur në barkon të andë. Dhe i thonë shakra, ti duhet të arrish të zgjidhësh këtë gjarpr dhe i në shakrën e fundit. Të dashur, shumë ndjekës kërkojnë të zgjidhin këtë shakra, për të vetë me nashësue, për të pasur më shumë pache, më shumë fuqi. Ju do të abiteni ka shumë njërës kohët e fundit. Ash reale, unë duat ju them që ash reale, njërës që ata ngrien bë nivelin e tokës, ata mund të fluturojnë, me të vërtet, unë nuk po ju them fantazinë, Jo të dashur, jo, janë reale që ata munden të fluturojnë në bitok. E dini pse, sepse fuqia e këti gjarëpëri me ndojët që bishti qëndronë në tokë, kurse ty të ngrenësipër, pra jenë bikë të gjarëpëri. Dhe me ndoni ju, se kjo fuqia e satanit i letë lirë këta njerës, unë kam parë sa e sa njerës rinj, të rinjë, të rinjë që i mbyllin dyert vetëm me një fuqi të dorës. E ndezin zjarrin vetëm me një fuqi të dorës. Pra, ti shikosh ti, thua janë mrekulli. Ti shikosh kështu dhe ti thua, "Wow, e dua edhe un këtë fuqi. E dua edhe un këtë që ta kem edhe un." Të dashur motra dhe vëllezër, të gjithë ju të rinj. Un po dua t'ju them sot. Fuqia e Satanit është vdekje përurse. A i të le vetëm një moment të kesh sukses, një moment që ti të qëndrosh mbi kokën e ti, duke gjarpëri nuk duket, kandulini arin që është fuqia e gjarpërit ka që madhe, sa gjarpëri nuk duket, edhe ti shikon vetëm njëri unë që është mbi kokën e gjarpërit. Ti shikon vetëm njëri unë që fluturon, Ok? Ti shikon njeri unë që mbyll derën, në të vërtetë është bishti i gjarëprit, që jeton në ty dhe mbyll derën, vetën se ti nuk e shikon. Dhe ti me ndonë që Ky gjarëpër do të të lërë të jetosh. Ky gjarëpër do të të lërë ty të asundosh. Kuj është budala i shumë njerëzve dhe i shumë të rinjve. Ky është budallalleku, ata mendojnë që po të kenë një fuqi të satanit, njeriu është në është ka kaqë shumë forës sa ta komandoj atë. Kjo është frume i njërancës dhe e budalalekut, sepse asë një njëri nuk mund ta komandoj djallin edhe ta ketë si shërbëtor atë. Jo të dashur, ti do t'i është gjithmon shërbëtor i tia nëse ti pranon ofertat e ti. Pra, të gjithë këta të rinë që ju i shikoni. Hmm? të gjitha këto vare të hapur, a i dini ju sa vare, ven, janë pikër këta të rinë që kërkojnë më shumë forcë më shumë autoritet që hapim vare të njerëzve, sepse është grada e parë është forcimi ok? Por pastaj, djalli kërkon më shumë, djalli kërkon më shumë, më shumë opfa, më shumë si thonë flijime, dhe kërkon flijimin e jetës tënde, kërkon flijime të, do, duhet vesh të bësh këtë, duhet të bësh atë sepse ai kërkon gjithmonë e më shumë, sepse fut në ty më shumë të bësh ti për mua, më shumë të japun ty. Derisa vjen të vrasësh dikë, derisa vjen të vrasësh veten. Dhe në fund djalli të paditë vetë thot, veti ke fal. Ti i, i bëre. Pra, unë ju bëj një thirrje të hapur sot të gjithve ju që jeni duke kërkuar pace, duke kërkuar forcë, duke kërkuar autoritet që nuk është nga Zoti. Pendoni. Pendoni. Kandulini nuk është nga Perëndia. Janë vërtet mrekulli. Pra çdo gjë e mbi natyrshme quhet mrekulli. Okej, okay, çfarë është mrekulli? Mrekulli do të thotë çdo gjë që është e mbi natyrshme. Dhe me kandulini ata arrin vërtet të bëjnë mrekulli. Të shikosh, ë, të vesh në për e tyre, ti thua ua këto bën dhe në kish. Çlirim duken si çlirime, duken si si sikur demonët dalin, pa mund të të dali demoni nga de, të nga demoni? Jo. Po këtë do t'ja u them pak më poshtë. Nëse ju do t'i shikoni, do thoni, "Wow! Duket si si në kisha." E pra, po nuk është fuqia e Zotit është vetëm një karrem. Pra ndaj të dashur, që ndroni larkë. Tjetër, hinduizmi, budizmi, uh, sa e sa të tjera që janë pa fund ku njerëzit, ose të vesht ka jo e fundit fare, magjistarët, që ata nuk thonë asgjë që e unë do t'ja do të bëj këta, po do të bëj ata, po ata ti vete me vedie, dhe thua, ej, do vete të më hapi fatin, do vete të më bëj një gjatë mirë për të martuar, do vete të bëj këta, në të vërtet thellë thellë në zëmërën tënde, ti e di që po shkon të kësa Pra njerëzit që vend direkt të këta njerëz që shtrigaman, shtrigamane, që nuk thonë shtrigamane, shtrigamane, po ata thonë të bën mirë, ati është një i vdekur ndoshta dhe ti vete, sepse këj i vdekur i ka ber mirë, varë ka ber mirë, këto janë vetëm grepa të të ligut për të hyrë në jetën të ndë. Pra është ajo pache e gënjeshtërt, ajo pache e botës, që është thjesht një karem për të të mbyllur ty. Pra të dashur motra dhe vlezër, unë duat ju them që edhe bota edhe satani mundohet të të japi një pache të përkoshme sa të të kapi. Oke? Okay? A i do që të shtogje që ben zoti të bëj dhe a i. Por a i është gjithë për të të sjele rësiren dhe për të të kapur. Oke? Okay? Kurse pacheja që vjen nga perendia. Êshtë një pache tjetër. Tek Filipianët 4-7 në ledzojmë dhe pa qaj përëndisja të kalon qëto zhjuarësie, do të ruaj zëmra tuaja dhe mëndje tuaja në Krishtin, Jezus. Pra pa që siel përëndia është përmbi mëndjet tuaja, përmi, përmbi zëmra tuaja. E me gjitha ta, ajo të rrua në pache, sepse vjen në përmjet Jezus Krishti. Pra fjala thot, kur përëndisja, që vjen në përmjet Jezus Krishtit, vetëm ajo pache është e qëndrushme dhe është mbi pachen e kësaj bote. Pachja që ka kaluar në përmjet Jezus Krishtit. Gjëto gjë që nuk kalon në përmjet Jezus Krishtit, nuk është nga zoti. Edhe dhe në shkoqur dhe prer, vetëm ajo, pache që ka kaluar nga Jezus Krishtit, është nga zoti qëfar nuk kalon nga Jezus Krishti, ashtë nga satani. Oke? Okay? Të dashur, kam filluar tani edhe ca besimet të tjera, që përmendin Jezusin. Po ja o them përmendin Jezusin. Një vajz këtu në Gjermani, kishtë e një jetë të bekuar. Ajo ishte mjeke, burisaj i ashtu anestezis, dhe, Ishin kaq të bekuar, ne i kishim fëmijët në një shkollë. Dhe ajo më thot, do të ikin në Sicili, sepse atje është një njeri që shëron me Jezusin. Dhe thash ma të rego pak qa bënaj. Dhe ajo më tha, qa i thot, lutet Jezusit, lutet Marias, lutet se qam tha, qa më të shenjt, dhe vetën se dëgjon të Jezusin, tha është mirë. Të dashur, të përmendë shemërin e Jezusit, nuk do të thotë se është të mamë rruga e duosh. Por si ta kuptosht i këte? Ti duhet një është Biblën, nëse ti u dhi i që është vetëm dua shenja dhe mrekulli, po ti nuk e një Biblën, atër ti do të rriqesh nga të gjë që bëhet shenja dhe mrekulli. Oke? Okay? Pra ndaj duhet të studiosh Biblën, themelin e Biblës, që ti mos, mos vraposh pas shenjave dhe mrekullive. Kush vrapon? pa shënjave dhe mrekullive, pa njohur Jezus Krishti, a, a i është a peshku që kafshon qëto ka që i afrojt, sepse thot, u bëj një mrekulli këtu, oke okay, është zoti, u bëj një mrekulli këtu është zoti. Jo të dashur, ku shë do zotin për mrekullit, do të thot që nuk e ka kuptuar tamam Zotin. Sa e sa e rë zoti nuk bëj në mrekulli, oke? Okay? Sa e sa e er, po kjo nuk do të thot që zoti nuk eksistot kur ti e nje Biblën, kur ti e di kush është Zoti jot, bën mreku, bën mrekulli apo nuk bën, ti e di, ky është vendi im. Ky është shkëmbi ku un kam ndërtuar dhe un nuk shkoj për mrekullit, un shkoj sepse Zoti është këtu. Ok, sepse unë e një Zotit, ndajet fjalla e Zotit, praktikohet fjalla e Zotit, qëto gjë është në Bibel që farë flitet këtu. Kurse a i që vrapon, vetëm se do mrekulit, mrekulit këtu, mrekulit atje, a është kap gjto ka rem dhe këta janë pikërisht njerëzit që unë basin. Sepse vrapojnë pas mrekulive, por jo të njojnë zotin. Dua të dashur, unë duat ju them gjithashtu që satani ka gjithmonë shërbëtorët e ti edhe në kisha. Thoni ju okej, okay, ne e kuptuam tani që satani në botë të ofron këtë pache të rem, të ofron këto mrekullit të rema. Po, a punon satani edhe në përkisha? Po, unë duat të të them, sa e sa njerës janë në përkisha, që ata nuk e kanë, nuk janë të zgjedhur nga përëndia, nuk kanë marë lejën e përëndis për të ushtruar aktivitetin e tyre. Por ata të qojnë vetë edhe thonë, ok, okay, unë do të dënoj se kështu dua unë. Unë do flasë keqë për këtë pastor se kështu dua unë. Unë do të pra ata bëjnë si djemët e aronit. E di që farë bëjnë djemët e aronit? Te kleviti ku dhjetë, reshti një dhe dy në ledzojnë. Pastaj në abadi dhe abiu, bi i të aronit morën se cilit e mjanicën e vetë. I vunë brënda zjarë. I vunë brënda zjarë. Vendosën bitet e mjanë dhe ofruan para Zotit një zjarë të pale ju e shëmë që a i nuk kua kishte urdhërua. Ater nga një zjarë doli nga prania e Zotit dhe i përpiu ata dhe ata vdichen për para Zotit. Pra, e din ju, në shumë kisha ka zjarë të palejueshëm. ju Qëfar do të thotë t'i esh një zjarë i palejueshëm? Hmm? ju Për shumë, unë po marë rastin e kishës tonë këtu. Ta zëmë se t'i e pjestari kishës këtu. Edhe ti thua, unë jam pjestari i kësaj kishe, por unë tani dua vet të bëj një grup vet. Unë dua që pikërisht nga kjo kish të marr edhe të bëj një grup vet. Edhe ti i fut ca veta në një grup, edhe ti thua, "Ok, unë e krijova grupin, unë do bëj vet tani si dua unë." Dhe çfarë bën ti me këtë? Hm? Kjo nuk është nga perëndia. Ky është një zjarr i pa lejueshëm. Pse? Sepse i zjarri i lejuesha, a? ose ti jene një kish në teren, okay? ti jene një kish, ti vete në një kish, edhe vete në një kish në teren, ta thot mëndja ty, edhe thua gjo. Në pastori mirë e mirë, por unë për vete do bëj një grup lutje tani, vetë moj do t'a bëj, do t'a bëj në shpia ime, do të ftoj këta një, që dua unë, edhe do bëj vetë një grup lutjesh, si dua unë, edhe pastaj At, automatikisht i e shefë, se përse ti i merë në shpintan dhe e kupton, pra ti bën diçka të palejueshme. Gjëto gjë e palejueshme, është një zjarë i palejueshme nga Zoti. Pra kjo është nga i ligu, dhe kjo nuk vjen nga përëndia. Dhe pikërisht, kjo ndo në shumë kisha. Kjo ka ndodhur dhe tek ne shumë herë, që, njerës kanë qënë e kisha jonë, edhe pa pyetur, pas një gjë, kanë kryuar grupin e tyre, kanë fillo, pas avash avash janë shkëputur nga kisha, avash avash kanë ftuar pastor të tjerë, ose njerës të tjerë, dhe kupton të është kjo është rebelin që vjen nga satani, më vjen keqë, unë do të themë, nëse edhe në kishat në teren, unë kanë parë kaqë shumë, që më kanë thëmë shumë që unë jam të kisha e filanit, po unë kanë për vetë një grup lutjesh, dhe të gjithu që më keni shkruar, jeni dëshmitar që unë i kam thënë ktheu në kish. Kjo nuk ka sh nga Zoti. Sepse nëse ishte nga Zoti vet pastori ose pastori aty do të thoshte, shiko. Ti ke një dhunti lutjeje ja? dhe le të krijojmë një grup lutjesh që ta drejtosh ti. Po përderisa nuk të ka thën, nuk është nga Zoti. Kjo është vepër e të ligut. Megjithëse duket sikur është nga Zoti, duket si kur po bet nga zoti, në dhe vërtet është vepra e të likut. Dhe si, që, si është shkruar në Bibër, është shkruar që zoti nisi zjarin dhe i doji, jo vetëm të veprën e tyre, por edhe ata. Pra, nëse ti e bën këta, shikojni që zoti e u këtë gjë. Pse e u Sepse nuk është vepër e perëndis, por është vepër e satanit. Okej? Okay? Çdo gjë që ti nuk e bën nën në autoritet, nuk është nga Zoti, atëherë është vepra e Satanit. Të dashur, dua t'ju them që ku është vepra e Zotit, do të jetë gjithmonë dhe vepra e Satanit. Dhe në çdo gartën e Edenit ka një gjarpër. Në çdo gart, gartën e Edenit është një gjarpër. Okej, okay? dhe në çdo vepër të Perëndis janë punëtorët e satanit. Ku do që janë punëtorët e zotit, janë punëtorët e satanit. Dhe ata bëjnë po thuaj se të njëjtë atë mrekulli si që bëjnë zoti. Pra ndaj dhe shumë të kryshter janë konfuz, është kjo nga zoti, nuk është kjo nga zoti. Pse janë këta të kryshter konfuz? Sepse nuk e din, nuk e njojnë me të vërtet zoti. A? Sa e sa njerës, kur më mua në në si i thonë asaj, më nëzorën në një rjetë social, në një televizion, më, së më kujtuaj të emri tani që zoti ti berkoj. Se ku më nëzorët Edhe shumë shkruan kjo sesh nga zoti Kjo është kështu Edhe mua vetëm më qeshe e me të madhe Vërtet qeshe e me të madhe Sepse kuptoja Kush e njënte Biblën Kush e njënte dhe kush nuk e njënte Në më ka bërë shumë, më ka sjellë shumë kënaqësi, vërtet të qeshja dhe të shikoja si shoshitesh ngjërat, kush e njinte fjalën dhe kush nuk e njinte. Pra të dashur, Njerëzit që nuk e njohin fjalën nuk dinë as të dallojnë. Kështu, unë dua të them që sado i fort jetë Satani, Zoti është gjithmonë më i fortë. Tek Luka 11:21 ne lexojmë. Kur burri i fort që është Satani, sepse ne e dim që pushteti i tokës është i Satanit. Pra toka është në pushtetin e Satanit sepse ja Adami apo të gjithë ne e dimë që Adami ja shiti a djalit. Dhe si ky është rezultati që ne mund të themi që i përket Satanit. Dhe prandaj fjala thot, kur burri i fortë i armatosur mirë e ruan shtëpinë e vet, pasuria e tij është në paqe. Pra, djalli kur sundon është i fortë, ai ka çdo gjë në rregull, thotë, ok, kam paqe se s'ka kush të më vjedh. Por, reshti 22 thot, që është Jezusi por në qovë se vjen një mëj forë sa i që është Jezus Krishti, dhe e mund të ata ja i merë armët në të cilat kishte shpresën dhe i ndam platshkat e ti. Pra sa doj forë tjeti ligu dhe duke cikur i ka gjërat në kontrol, Zoti Jezus është qithmon mëj forë sa i dhe ka të drejt të jamari të gjitha armët dhe ta skualifikoj në gjitho drejtim. Pra kush ja e që armët, është vetëm Jezusi. Dhe unë duat ju të regoj që edhe satani bën veprat e ti. Unë duat ju qoj të ke kësodi 8. Ok? Së pari të ke kësodi 7, prit një qikë, të ke kësodi 7. Duat ju them që si që bën Merkuli Zoti, përpichet dhe satani me ushtarët e ti, me punëtorët e ti. Ok? Kështu ne ledzojmë të ke kësodi 7, për ju të gjithë që ndoshta nuk e dini, unë dua t'ju them që shikojeni se si Satani bënte me ushtarët e tij një mrekulli që bënte Zoti. Dhe tek Eksodi 7 rreshti 10 dhe 12. Mojsiu dhe, dhe Aroni vajtën pra tek faraoni dhe vepruan ashtu siç u kishte thënë urdhëruar Zoti. Aroni e hodhi bastumin e tij përpara faraonit dhe shërbëtorëve të tij dhe bastumi u këthuja në gjarëpër. Ather edhe faraoni, thirit të diturit dhe ështësit dhe magjistarët e Egjiptit, me artin e tyre të fshet, bënd dhe ata të njëjtën gjë, se cili për tyre hodhi bastumin e ti dhe bastumet e tyre u bënd gjarë por bastumi zotit i përpiu, bastumi aronit i përpiu bastumët e tyre. Pra, bëri Zoti mrekulli, bën dhe punëtorët e Satanit që janë yshtësit, ata që uh, magjistarët e Egjiptit që ishin, ata janë gjallë motra ime dhe vllai janë të gjallë dhe kudo punojnë. Djalli nuk vdes asnjëherë, vetëm njeriu i ikën pa i gjen punëtor të tjerë. Dhe këto frymëra janë reale edhe sot. Nëse Zoti bën kështu mrekullia të bën dhe Satani. Por shikojë një fundit, bastumi aronit i përpiu bastumët e tyre, pra zoti është gjithë mor me i forti. Tjetër, të ke eksodi, tëtë, tëtë Magjistarët u përpoqën të bënin të njëjtë në gjë me anë të tyre të fsheta për të prodhuar mushkonja, por nuk ja dollën të Mushkonjat mbuluan pra njerëzit dhe kafshët. Atëherë, magjistarët i thanë faraonit. Ky është kishti i përëndis. Pra, punëtorët e satanit, din të a njojnë, kur është kishti i përëndis, ata duhet të të rriqe. Janë dhe shumë shënja që ata bën një loj si ata e këthujen dhe ata u në gjak. Ok? Pra, por unë mora këto dy pikat. Kur ishte fjala që Zotit regon të prezencën e vetë, qëfar bëjmë punëtorët e satanit? ata gjunjë zohen dhe thonë, stop, nuk mund e me. Sepse zoti jonë, ashtu si që lezuam të kluka, Jezusi është i forti, më i forti, që e gjvesh të fortin e kësaj bote. Pra, të dashur motra dhe vlezër. Djali ka ushtarët e ti, ka shërbëtorët e ti edhe në përkisha. Ashtu si që kishte, ishte Egjipti, dhe në Egjipt jetonin edhe goshen ishte në Egjipt. Edhe egjiptianët ishin edhe Egjipti, ishin të gjithë në të njëjtin territor. Okej? Okay? Dhe ka edhe në Kisha ku i ligu ka infiltruar puntorët e tij. Dua t'ju them që tek veprat e apostujve para se të shkoj tek punëtorët e tij, dua t'ju them që Satani si vjen ai në përkisha, si mund të infiltrohet ai në përkisha. Atëherë unë dua t'ju çoj tek 2 Korintasve, rreshti 11 dhe 14, dhe 10, që thotë dhe nuk është për tu që ditur, sepse satani vetë shëndërojt në angjel drite. Nuk është pra gjë e madhe nëse punëtorët e ti shëndërojen në punëtorë, marin trajten e punëtorëve të drejtësis, fundit të cilve do të jetë si pas veprave të tyre. Pra fjala që si gënjen më shumë të kryshterët, ashtë kur djalli vjen si angel drite. Ju nuk mund të abesoni, sa e sa të kryshterë, kan humbur për shkak të kësaj gënjeshtre. Pikërisht për këtë. Sepse djalli shfaqet si engjëll drite, ti e bën veprat e Zotit ti si njeri dhe konkretisht janë njerëzit që kërkojnë ta dëgjojnë Zotin vetë, Edhe ata futen në agjërime 40 ditore. Ata fute në agjërime, marrin një periud izolimi, fute në agjërime, shkojnë në ndonjë mala, mbjullë në shpia, mbyllin në telefon, mbjullë kompjutera, komplet izolohet, dhe thonë unë pres një përgjigje nga Zoti. Unë pres që Zoti të më flasi vetë. Edhe qëfar ndo? Të dashur, unë kam shumë respekt dhe dashuri për agjërimin. Oke? Okay? Gjithmonë. Po ju duhet të dini një sekret të agjërimit. A gjërimi hapë shumë, shumë, sytë, shpirtërarë. Dhe nëse ti nuk di të dalosh kush është angjëli dritës dhe kush është me të vërtet Jezusi, atëherë ti do futesh në telashe të, të më dhaja. Kështu i ligu shumica e që shfaqet si angjëllë drite, ju shfaqet atyre njerëzve që kërkojnë a të dëgjonë se zbënë Zotit dhe kur ti futesh në agjerime për të detyruar zotin, zotin nuk detyrojt as njerë. Ti zotin kur nuk, do, nuk mund të manipulosh. Ti zotin kur nuk mund të detyrosh. Kur as njerë. Atër, qëfar bëni ligu? Vjen a i, si a njëllë drite, a feti që une dua zotin se zbën. Zotin nuk lëvis nga froni se thua ti une dua se zbën Zoti po satani po, satani s'ka frona i, a i thot, a, mu ap një der këtu, Zoti nuk lëvis, po vion. Pra, të dashur sa e sa, të kryshteri që në fillimet e tyre e kanë njësur shumë mirë punën me Zotin. Ata e kanë dashur Zotin. Por pastaj, janë futur në këto ajërime, janë futur në këto për të kërkuar vet një zbules nga Zotin. Dhe e dini qëfar ka ndodhur? ka qen, është ai i, i mormonëve, si quhet ai Smith emrin, po t'ia gjen çik. Mbi emrin e ka Smith, ata gjen çik emrin e tij. Kush ma gjen një çik si e ka ai shefi i mormonëve? Joseph Smith. Joseph Smith edhe sa e sa të tjerë që janë gatruar në budaliqe, Josef Smithi doli dhe tha, Zoti më foli, më foli zoti, më shfaj si angjil drite edhe unë do bej një ungjil të ri. Po të thot fjala konkretisht? Fjala thot, por edhe si kur një angjil i qelit, galatasve dhe nja, reshtitet dhe nëm. Edhe si kur një angjil i qelit, që u predikon një ungjil, të ndryshëm nga i që ju kemi predikuar, qoft i malkuar edhe njerë, ndoshta nuk e dhe gjuat mirë. Si kur edhe një ëngjel drite, t'ju vinte e t'ju shpalte një ëngjil tjetër, qoftë malkuar. Ashtu si që thamë më për para, por e them për sëri, thot apostulli palë, në qoftë se dikush ju predikon një ëngjil tjetër, nga i që keni madhë, qoftë i malkuar. Pra të dashur, gjdo ëngjel drite, që të jetë të një unë tjetër. Një li, ti duhet të bësh një libër tjetër. Ti duhet të kesh, ti ke ca zbulesat të tjera. A? Dikush më tha, mua zoti tha, a gjërova, zoti më flet në një mënyrë tjetër, më tha tha që Jezus Krishti ka ardhur është në tokë. Ai është në tokë, shpirti i shenjtë nuk ekziston, edhe më tha Angeli Dritës, Jezusi më doli vet mua. Jo Angeli Dritës, më doli Jezusi vet, edhe më tha shpirti i shenjtë nuk ekziston, edhe më tha tha që un kam ardhur në tokë, edhe tash më jam në këtë tokë, edhe un agjerova dhe ma dha zoti këtë zbules Dikush tjetër më tha un agjerova dhe që di e madhe gjithmon kur kanë agjerovar dhe janë izoluar un agjerova un u izolova dhe një erdi zoti vejt Jezusi edhe më tha që kam sqedur e lashi Izraelin nuk është më vendi im por kam sqedur Shqipërin të bëhet vendi im dhe tashmë kam hequr dorë nga Izraeli dhe vendi i zgjedhur është Shqipëria dhe shqiptarët. Të dashur, fjala thot është i mallkuar kur çdo që sjell një ngjill tjetër. Pavarësisht zbulesave të tua. Pavarësisht se çfarë angjëlli dritë ke parë ti. Ajo ka qenë angjëlli Satanit. Pra, kjo është magjia që i ligu përdor për të ështur e majgjepsur ata që kanë një ego brenda. Këtu nuk bie njëri u i thjesht, këtu nuk bie një njëri që thot, Zotun të dua, unë të besoj ty, këto që më ke thënë ti këtu, lavdi Zotit o Zot që më ke dhenë këta Biblët, faleminderit Zot, jo. Këtu bie i ligu fu gjithmon ata, që thonë, unë jam specialë, unë un, un, Zotit, unë do a gjëroj, pëse Jezus i qak ishte më shumë qa kishte Jezusi më shumë? Do bëjmë si Jezusi. Do aqëroj 20 dit, zoti do ma japi zbulesën se zbën. Pra, janë bjen brënda ata të kryshterë që egua e tyre nuk është vrarë. Që egua e tyre nuk është varosur, po kërkojnë të bëjnë gjera për ego. Dhe ata bjenë në këtë gratsk, në këtë grep dhe e besojnë me të vërtet që Jezusi ju shfaq dhe është dritë. Unë kur kam pjotur një, më thartë që të ta the mund, është drit motër. E më kuptonë në të shto që unë i flas, a i më këthem për gjigje në veshi. Ose unë flas edhe pastaj lëviz vetë gjuajime dhe unë flas me gjuën time dhe e ja për gjigjen ose un flas dhe më vin përgjigje nga më të çuditshmet që është vërtet vetëm Jezusi se këto sekrete nuk i di njeri. Dhe harrojnë që djalli i ditë gjitha sekretet e tua motra ime. Vëllai, nuk ka një sekret që djalli nuk e di të andit. Ashtu si Zoti i di gjitha, djalli i di më mirë akoma sepse ai pret ku është një derë e hapur të, të zaptoj dhe mezi pret budallallahu kuntem që të hapësh derën. Pra, ku shtot që kam parë Jezusin dhe më ka ardhur dhe më ka folur si angjil drite. Unë komunikoj me Jezusin si kur me një njeri, Unë e pjës më këthem për gjithje. Atëherë, nuk është e vërtet. është një karemi satanit që po gënjen shumë të kryshterë. A je bën këtë mrekulli, Sepse është në Bibël kjo gjë. Të dashur nuk po ju them gjëra që nuk janë në Bibël unë po ju them gjëra që janë në Bibel. Ok? Bibla thot që do të visa tani si një angel drite. Dhe, ku do ta kuptosh t'i këte që nuk është vërtet Jezusi? Sefse fjalla thot, a i të siel një unë tjetër. Dhe, fjalla thot është i malkuar, a i që siel një unë tjetër. Kus është i malkuar? Përveç djallit. A i siel në punëtor dhe siel një unë tjetër. Ok? Pra, fjala e përëndis thot, qofti malkuar, kush si një unë tjetër. Gjëto gjë që nuk është në Bibel. Dhe ty të shfarqur një sa besime kanë thënë, erdi Angeli përëndis, unë nuk dhja të shkruaja, Angeli më foli, unë filova të shkruaj. Edhe e bëra këtë besim, ja ku i keni 7 libra, mësoni se Angeli përëndis mi dha ka qenë angjëli i dritës, i veshur si angjël drite, Satani, po Zoti jo, sepse Zoti e mbylli kapitullin e tij me Biblën. E mbylli kapitullin e tij me zbulesën. Dhe ai nuk tha do vinë sa Jezus të tjerë, edhe do vi dhe një Jezus tjetër, do vi dhe jo. Ai tha një Jezus kaq ishte. As një shpëtimtar më nuk do ket. Përveç Jezus Krishtit erdhi ai një herë mirë. Tani është koha kur ai do të vi, do të vi Ne e bëm një predikim para një ca javësh që kur të vijë ai të gjithë do ta shikojnë. Pra të dashur, ky është një karrem ose një mrekulli ku njerëzit po magjepsen, të kristerët po magjepsen dhe po lën kishat po lën besimin sepse janë magjepsur ndaj angjëlit të dritës. Dhe ky angjëll i dritës bën shumë mrekulli dikush më tregovi që ky angjëll i dritës mund t'i tregonte që vajzën e kishte me temperaturë. Vajza nuk ishte në shtëpi. Dhe me të vërtet, vajza ishte me temperaturë. Oda i kishte thënë që shiko, ti do të lutesh për këtë dhe ky do të shërohet. Dhe me të vërtet, ajo ishte lutur për një dhe ai ishte shëruar. Pra, po nuk ishte Jezusi ky që i bënte këto mrekullitë. Ja, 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 nuk, nuk ishte Jezusi. Ja, të dashur, gjitho gjë që vjenë si angel drite, por të udheqë jashtë Biblës, nuk është nga përëndia. Ok? Nuk është nga përëndia. Mund të hiqet si Jezusi, sepse, për shumë, unë të ledzova dërshmin e që Jezusi, Jezusi, po pastaj kërkonte bejk te për mua, qoj këto leket në kuj filani, bej këtë e kështu tha edhe, edhe një motër që më tha, jo kjo e dëshmis, një tjetër që më tha, dhe thash më fal, ka nevoj Jezusi për leket e tua? Po jo tha i duen, thash Jezusit nuk i duhet as një lek joti, nuk është zoti ky, po ajo nuk më besonte që nuk ishte zoti. A që shumë e ma gjepsur që ky është Jezusi dhe më ka zgjedhur mua të shpëtoj Gjermani. Më ka zgjedhur mua ti jem shpëtimtar i Gjermanisë. Të dashur, kjo nuk është biblike. Zotin e na në mision, a i na përdorne, por jo kështu, me si kur e kesi një gjelat në kokë, të thot, ti bej kështu, ti ecë kështu, ti bej kështu, ti do të besh këte, nuk është zotit kjo, më vjen keqë, nuk është zotit, kjo është fjesht fje, një frym ma gjepse që është si angjëlli i dritës, por mbrapa gjithçka e fshihet satani. Okej. Okay? Tjetër. Ai mund të mbajë në magjepse edhe një qytet të tërë. Një shpirt i shitur satanit mundet të mbajë në kontroll një familje të tërë, një qytet të tërë. Ne kemi shikoni të vëmë në veprat e apostujve. prisni ta gjejnë çik tek veprat e apostujve. Kemi historinë e Simonit që çfarë bënte Simoni? Simoni ishte një magjistar. Okej. Okay? Qfarë bënd Simoni? Dhe gjojnë një në Prej kosh në atë qytet ishte një njëri që quaj Simon. I cili merej me magji. Më falë ku janë atë atë që tonë zbestojnë magji e në malkime? Ku janë i juve me? Ju mohoni Biblën. Më vjen keq, por kush thot që unë nuk besoj në mallkime, në magji? Ju mohoni Biblën, më vjen keq. Shikojeni se çfarë thot veprat e apostujve, 8 rreshti 9 dhe 11. e thot Bibla nuk e them unë. Okay? Pra thot, prej kosh në atë qytet ishte një njëri që quaj Simon, që merej, me qëfar merej? Me magji. Ok? Dhe bënte të quditeshin njerëzit e Samaris. Gjoja ishte njëri i rima dhe të gjithë nga më i madhi të këmë i vogli ja vinin veshin duke tha. Ky është fuqia e madhe e përëndis dhe e dëgjonin sepse pre një kojë të gjatë a i i kishte mahnitur me magjin e ti. Pra, gjith sa Maria, djalli kishte zgjedhur një punëtor dhe në përmjet këti punëtori kishte magjepsur një qytet të gjithë. Pra, ndoshta ti e ton në një qytet, ku a i qytet është i ma nga një fuqi. Vlora ka një kuzun baba në koka, dhe ku shdo që identifikojt me atë kuzun baba, nëse ti e i kryshterë, dhe nuk e thyë autoritetin e saj. E di një që kam bërur? Unë kam shkuar në majtë malit, atje ku është kuzun babaja, kam vajtur atje, dhe kam thënë, në emrin e Jezus Krishtit, unë jetoj në këtë qytet. Mbi mua, ti s'ke as një të drejt dhe të tshfuqizoj. Unë dhe familja ime, do të hymë e do të dalim nga vlora. Do të bëjmë si të dua, unë të tshfuqizoj ty. Dhe, ti ndoshta e ke fuqin të ndembi gjithë qytetin, po mbi mua dhe familjen time, jo. Pra, një, një gjë, një simon, mbante në në kontrol një qytet të tërë. Dhe gjithë qyteti ishte në në magji edhe në në influencen e ti. Pra, i ligu ka punëtorët e ti edhe sot e kësaj dite. A i stile, ndoshta në qytetin të ndë është ndo një varë tjetër ku ven njerëzit, ndoshta në zonën të ndë është ndo një pike lartë ku njerëzit ven edhe thonë kjo është vendi mirë dhe qëfar janë ato? Ato janë autoritetet e satanit për të kontroluar gjithë por ju duhet të mësoni diçka të dashur, që është autoriteti i Simonit. Nuk e mohojmë dot sepse fjala thot ai një qytet të gjithë e kishte më gjepsur me magjinë e tij. Ne nuk e mohojmë dot fuqinë e Satanit. Duam apo zuam ne është reale, edhe ai ka forcën e tij, edhe ai ka punëtorët e tij. Por ajo që ne duhet të dimë është Zoti të ka zgjedhur ty e më ka zgjedhur mua që të çohesh mbi malet, të çohesh mbi Simonat, të çohesh mbi ato autoritete që ka zgjedhur Satani për të mbajtur nën kontroll qytetin tënd dhe familjen tënde. Ti duhet ta dish që ishte apostulli Paul, një njeri vetëm që e çfuqizoi të, të gjithë pushtetin e Simonit. Dhe gjithë Samaria u të shlirua dhe i dha zëmërën Zotit. Një njëri i vetëm ishte, oke? Okay? Ishte një njëri i vetëm apostoli par. Edhe ti mi vërtet djalli ka njerëzit e ti, ne nuk e mohojmë dot që magjistarët, satanistët, qëto gjë djalli ka vën aktivitet. Por ti kur nuk duhet të të arrosh, se qëfar autoriteti është në ty, Zotit thot, një prej nesh dë bon një mi prej tyre ok, vetëm njëri nga ne, mjafton për të dëbuar një mi nga veglat e satani. Popli zotit ju duhet të zgjojni. Ju jeni ma gjepsur si Samaria. Ju keni frik, ju dëgjoni o bobo kjo bën ma gji, o bobo kjo bën ma gji, o bobo kjo më kajinat, o bobo kjo më bë... Qa më mori kjo, shiko të mbroj robat e mija, të mbroj këte, sepse më ka bër ma gji, më ka bër kjo ma gji. Kjo është për të pasur turp. Më vjen keq që po e them, po një biri i Perëndis nuk ka turp, nuk ka frik. Një biri i Perëndis çohet dhe thot kush ka bër magji? Në emrin e Jezus Krishtit. E që fuqizoj, je stoli kem vetë mija, Edhe as një fuqi sataniste nuk ka të drejt në mua. Sepse ju e dini, Zoti tha. Që një nga ne do bon një mi për e tyre. E pra, ishte një një pjetër, një, një pau, një apostol pal, që i hapi teritorit gjithë Samaris, që të qliroj gjithë Samaria, dhe jo vetëm kash, po beri që Simoni tja jep të jetën Zotit. Beri që dhe këj magjistari të kthej të këpërëndia. Pse, sepse ashtu si shërbëtorët e faraonit, edhe ata të faraonit, kur pan fuqin e Zotit, thanë, po, ky është zoti dhe kur është zoti duhet të dorëzoj ju jeni bërë një frikat sak dhe në të vërtet ka ardhur koha që të zgjojni ata kanë frik nga ju sepse e dinë që farë zjarri është në ty ne jemi zjarri ne jemi drita Ne jemi ata që satani ka frikë të na afrojë. Sepse, Kush në surmonë ne ju nuk e dini që nëse i ligu ligjës shpirtërore janë, kush lufton bite përëndis, ata vetëm kur nuk e din që ti e biri përëndis. Kur ata nuk e din satani ja u fshe njerëzve të vetë, vetë që ti e biri përëndis. Një dëshmi e dikujt që kishte shkuar tek një magjistar, edhe i kishte thënë të lutem kaminata të gruanë, edhe se më duket sikur burri ime shikon, edhe thjesht ajo xhelozi e saj, edhe i thot më duket sikur burri ime shikon, të lutem dua që ajo të vdes, të paguaj sa të duash, por do të them një gjë, ajo është e krishterë. Ky burri tha ça më intereson mua është e krishterë apo jo, un kam vrar këdo që dua. Edhe a i thot, Gjon Ramizes, dhe gjojën një dëshmin e ti, është reale, e keni një internet, Edhe a i tha, thash, okej, okay, që duhet mua është e kryshterë, së është e kryshterë, unë di vetëm të arri gjithmonë mon vdekjen e njëriut, maksimum i 20 dit. A i fillon me stilet e veta, që kjo grua të vdiste. Por sa e er që ta konte atë grua, fliste për atë grua, një zjarë e për atë. Dhe a i nuk po kupton të pse, satani vete dhe i thot, hiq dorë nga ajo grua. Edhe i thot, kuj jo nuk e gjithë sepse të rëprojmë të ka jo, pse duhet e gjithë dorë? Dhe i thot, sepse ajo është e krishtit dhe i për te lufton vetë zoti. Pra, kuj tha, që farë? Të, të me thënë qënë ka një zot, që pas ka gjithë këtë fuqi për bitë e ti? Që në ato moment, a i tha unë do kërkoj këtë zot. Kjo ka që në arsueja pëse a ju këthuja i kryshterë, sepse a pa që zotë një zjarin mbi këdo që lufton për ne. Ve, e di kush i lufton të kryshterët? Vetëm a i që nuk e di që ne jemi të kryshterë. Dhe pastaj provon zjarin, sepse zoti këthen gjithë mon, kuptoni të dashur, e dini ju kur vinë shi gjetat e të ligun mbi ty dhe të zen, kur ti nuk e di forësën dhe autoritetin ten. Kur ti thua, djallë e shi forët, kur ti thua, më kanë bërë magji, bobo më kanë bërë magji, bobo më kanë bërë këte, Ziskutojt që ti i ke hapur dyërën. Por kur ti thua, sot i më shfitim tari. nuk pranoj as një shi të, të ligut, djallë si që ke njësur i kthejt e këty. Dhe nuk i pranoj, dhe është djalli që dridhet për para teje. është djalli që gjunjë një zohet edhe larkojt sepse a i e di. Si që tha ati burit, aty nuk mundem sepse është zoti që lufton për ta. Pra Zoti e vërteton fjalën e tij, si thot Zoti në fjalën e tij. Rri sepse un do të luftoj për ty. Ai e verifikon fjalën e tij gjithmonë. Gjithmonë Zoti e verifikon fjalën e tij. Ai thot rri sepse un do të luftoj për ty. Pra i e ti që Zotit ka dhe në autoritetë të qash. I ligu, ben mrekulli, ziskutojt që ben, po mrekulli për shkatërime, I ligu nuk bën kur një mrekuli për të të shëruar ty, për të të qliruar ty, për të të bekuar ty. Jo, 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 kompromiset shpirëtërore janë kështu. A i të jep ty një karen. Ti shkon, të kdikush dhe i thua, dua të martohem. S'po martohem do. Oke, okay, thot i ligu. Be të martohet bërnda një viti, të lutem shkruaj aty, nuk do ketë fëmi, nuk do ketë jetë të gjatë, sa të vej 20 vjetë shkëputja jetën, tjetër, vraja burin sa të vej 30 vjetë që i që janë nga jeta, pra, kur i ligu, ty nuk të bën një favor, pa të marë shpirti në ratë parë, edhe gjëto gjë që tjetë. Të dashur, Zotit të ka thirur ty. Zotit të ka thirur që gjëto të tja qërësh maskën të ligu edhe të tregosh që është vetëm Zoti është fuqia dhe autoriteti i këti universi. Vetëm Jezusi është mbi gjithë shka, dhe aji që ka Jezusi, ka fitoret, ka autoritetin, ka autoritetin mbi qëto vepër të satanit. Mbi qëto vepër, nuk ka asë një vepër e satanit, që të mund të gjunjëzoj një birë të perendis, asë që, thjesht kur ju nuk e një një. Autoritetin që Zotë ju ka dhe. Të danëshur, fjalla të regon që një qytetit tërë ishte i maj nga mrekulit e Simonit. Edhe sot e kësaj dite të dashur, shumë njerës janë të maj nga mrekulit e shtrigamanve dhe shtrigamanve. Okej? Okay? Por Zotit të ka thirur ty që të thjelësh dritë, të ka thjerur ty që të jesh ajo drita e vërtet e krishti. Shumë njerës nuk din të luten në shtëpit e tyre. Dhe shpia e tyre ka shumë shefa në botën shpirtrore flasë qitë mon. Kur ti nuk lutesh në shtëpin të ndë, okay? kur ti nuk merë një ko të lutesh, Shumë njerës thonë, u luta në kish, shkova atje u luta, vajta të kjo gura atje u luta, vajta të kjo kish u luta, vajta u lut pastori, vajta u lut nusja e pastorit. Të dashor, ju duhet të kuptoni, a i o shtëpi që ka lutje, ka autoritet zotin. A tje ku është një zë që lutet në krishtin Jezus, ka një autoritet ajo shpik nëse ju nuk luteni, në shtëpit tua nuk merë një ko, e të thoni, oke, okay, tani jam vetë në shpi, unë do të lutem tani në shtëpin time. Do të adhuroj Zotin këtu në shpin time. Vetëm kur ti adhuron Zotin në shpin të ende, vetëm kur ti lutesh në shpin të ende, kjo do të thotë që shtëpia jote është berë territori përëndis. Oke, okay? dhe me njëherë, pastrojnë gjerat. Ok? Nga njeri ligu kanë dhe një derë të hapur, thot aktu si ki unë. Shiko, këtë djali ka luaj të rëkte pëshëmu ka këtë unë se qarë. Shiko në ne porno pëshëmu, se le unë këtë prit. Por nëse ti vazhdo të lutesh, e thura dhurime zotit të ndë, Jezus Krishtit herët ose vonë, satani e ka për detyr të leri shpinë të ndë dhe, dhe fëmijet e tu. Sepse, kur ti lutesh dhe thërret zotin, gjto gjema gjepse që është nga i ligu, eshte i detyruar të leri teritorin. Pra ndajtë të dashur, ja vlen të bëni shtëpin të eshte shtëpi të lutje. Ja vlen, thua ti po nuk di të lutem, moj, po nuk di të lutem, moj. po mësovi mamaja ja ime 80 vjeqet lutet. Ja, 80 vjeqet Mësovi mama ja ime të lutet. Po mëson, sa erë sot, u mërzit me shpresën, se më tha mua ma, më tha mua ketë, sot nuk e dëgjova atë të cupën, që, që në mëngjes më thot, mirë mëngjesi, sot e kemi datën dhjetë, edhe ju bekoj, sot nuk më bekovi, sot unë pa bekimin e saj nuk dalë, jo, sot tani ma nisë mua ku është ajo. I thashtë moj mama, e shikova, thashtë mojë po nuk është sot, Jo, ajo rri, nuk ri ajo pa dal. Ajo rri, po ti zdo të manisësh mua. Manis se unë nuk dal sot pa e dë gjuar atë. Ti zdo ti s'ke ko për mua, manis unë e dua të vajzën të atë Tha shpresa, i njësa video shpresa, shpresa, fol me mama në time se i kemi punë të kesh. <laughs> pra, e me gjitha të, më son të lutet. Pra të dashur, nuk ka asë njëri së të nuk ditë të lute. Po ti ditë të lutesh. Edhe thjesht të adhuros Zotin, ti këndosh Zotit, ti shpal, kjo shpi ka një Zot. Kjo shpi ka Jezus Krishtin Zot. Sepse, po nuk që Jezus Krishti, do vi satani. Këshu janë gjerat, një do jetë Zot. As një shtëpi nuk është pa një Zot. As një. Duam apo s'duam ne. Nëse nuk e vet ti Zoti Jezu, Zot të shpisë tënde, do vi Satani e do thotë, "Është timi, se është pa Zot, është si një shtëpi që është për t'u dhënë me qera." Çdo shtëpi që është bosh, i ligu thot, "Un fute, un smar lejë un fute." Pra kush adhuron Zotin e ka bër shtëpinë e tij tempullin e perëndis. Dhe në botën shpirtërore ka një Zot. Okej. Okay lavdia i qovë zotit. Pra të dashur, edhe njerën po ju them, që i ligu i ma edhe të kryshtert. Konkretisht duke i ushqyër në ego në tyre, që ti e i vetë shant, edhe që ti përëndia të ka zjedhur, për të të dhenë zbulesa që nuk janë në Bibel akoma. Pra nga dalohet një ma e të ligut, dhe këtë kryshterët. Konkretisht është sepse ata kërkojnë zbulesa që nuk janë në Bibel. Ata kërkojnë një takim special me përëndin për ditë shkatër e që nuk është në Bibel. Përëndia i ka mbyllur ato hesapet e gjërave të reja. Gjëto gjë e re është në Bibel. Fjala thot ka qenë është dhe do të jetë. Pra gjithë shka është këtu Dhe nëse nuk është në zbulesat, nuk është në Bibël Atër nuk është nga përëndia Zotin nuk ka nevoj të gjej ty tani si të kryshter Edhe të thotë, shiko, ti e special Edhe ty do t'jap tani një zbules të re Që un do të vi në shtator Un do të vi në shtator, në njëzët shtator Më tha një vla, mua Zotin ma ka dhënë zbules A pa diskutim në njëzët shtator do vi Tash ok vla nes jemi largë du javë kemi Presim njëzet shtatorin Edhe flasim pas taj Po nësë qofë se zvijen njëzet shtator si do t'ja bej Po jo tha Nuk më gënjen mua tha si kur A jesh jezusi E do t'a shikosh që në njëzet shtator do vij Iku njëzet shtatori nuk më shkruajti Shkruajta oh, Tashon Vla si u bejo puna njëzet shtatori Më tha janë futur në një grevë urie, nuk tua të rojme, deri sa të më vijë për sëri e të më sëqarodhë. Të më thënë në vend të përuleshe, e të thoshtë e zotë boba. unë ga bova. Unë ga sepse ti nuk bën një unë gjilë tjetër. Po tha, do futen prafë në grevë derisa deri të vijë për sëri, e të më kërkoj falje, e të me, thash, më vjen keqë, hapi sytë se nuk është nga zotë. Po pastaj më mbjulli fare, Më mbulli telefona e më mbulli gjitha me izolovi, do më thënë ta kush merret me këtë, se kjo smer vesh, edhe un jam zgjedhur për më shumë tani. Zoti ta bekoj. Pra të dashur, çdo gjë që nuk është në Bibël, nuk është nga Perëndia. Edhe angjëlli, edhe Satani bëhet si angjëll drite dhe vjen për të mashtruar. Okej? Okay? Por si ta dallojmë tani çfarë është për Perëndinë? Atëherë unë do t'ju çoj. A dua t'ju them edhe këtë. Çfarë është në kish tjetër nga Satani? Në kish nga Satani është që Satani e përdor si mrekulli në kish, është fryma satanike që për këdhel më katin të nësë. Kështu për shumët, tek gveprat e apostuive 16, 16, 16 dhe 18, qëfar shkruet? është kua, por kur po shkonin për lutje, na doli para një sklave, një sklave e re që kishte një frumë fali, e cila duke u treguar fatin njerëzve u siltë shumë fitime zotërinve të saj. Ajo u vutën di e këpalin dhe edhe neve, dhe bërtiste duke thënë, këta njerëz janë shërbëtor të perëndisë shumë të lartë dhe ju shpalë dhinë udhën e shpëtimit. dhe ajo e bëri këte shumë ditë me ra por pali i mërzitur u kthye dhe i tha frymës, unë të urdhëroj në emrin e Jezus Krishtit të dalësh prej saj." Dhe fryma doli që në atë çast. Një gjë tjetër që Satani përdor është për këdhelja e mëkatit. Pra, faktikisht ne e shikojmë këtu që kjo grua nuk bëri asgjë të keqe. Ajo tha të vërtetën që pali ishte shërbëtor i ungjilit, që posilte rrugën e shpëtimi. Pra, thellë thellë, a tha të drejten, e tha të drejten. Oke? Okay? Po nga vinte kë burim, nuk ishte i drejti. Burimi nga vinte, nuk ishte i drejt. Sa e sa nena, sa e sa babalar, që e din, që parat që djemë të tyre po ju sielin, parat që vajzat të tyre po ju sielin, nuk kanë një burim të drejt. Por me gjithse ata janë të kryshterës, që bëjnë? Ata e mbyllin një sy, ata e mbyllin një vesh, edhe thonë, he s'ka gjë, që një impunon të ekbari, që një impunon atje, po e se në asje lekët se në amban. Edhe, që bëjnë ata? Ata bëjnë kompromise me të ligun. pra janë maj qepsur nga i liku. Sa e sa të kryshterë kështu? Unë njofë një familje, që është e kryshterë. Edhe më tha, lutu motër për djalin ton, se na i kanë futur në burg. Ta është pëse është futur djalin burg? Po ja tha aman si gjithë shqiptarët punon me djersën e balit motër ta në një shpi bari tërë ditën e ditës. Ta një e kanë kapur, tha lutu, tha se dhe pa buken, pa pale kemi ngellur, ta më vjen keq, po, unë për këshu gjerash, nuk lute. Nuk lute. Më vjen keq motër Nëse djali është penduar dhe thot, unë nuk e bëj me këtë gjë, dhe ju si prindër pendoheni dhe thoni o Zot na fal, ne nuk e bëjmë këtë gjë. Ne nuk i duam ato para, ne ham buk me oris, ne ham oris po një avresh, ne ham vetëm makarona një muaj, nuk më duhet as të dal për kafe, as një gjë, por djali im të bëj një jetë të pastër, një punë të pastër, si më tha një motër, më ka thënë djali kështu kështu tha po unë nuk e lejoj. Kjo është e perëndishme kjo është të qëndrosh si pas asaj që thua, unë nuk e dua atë para. Por, shumë të kryshterë, kam bërë këto kompromise, ta manë, por pali nuk e beri këtë kompromis, Dhe sa e sa të kryshterë janë në ma gjepse në satanit, sepse ata pranojnë burimin e hidhur nga ju vjen paraja. Ata pranojnë, okej, okay, a djali im, po s'ka rrug tjetër, moj motër, s'ka rrug tjetër. Ja, djali punon me prostitucion, po jo, ajo vajza do vetë, ajo vajza do vetë, ajo vajza vetë i ka thenë, cunë, hajtë mëndzirë në rrug, edhe i ndajnë gjysën për gjysën. Tanë i kam fajun, i ka them vetë vajza, moj. Edhe ti si mama, i merë dhe i ha to lekë. Ti si baba, i merë dhe i ha to lekë, dhe ti mendonë që do po ha bekimi, ti mendonë që Je në rrugën e Zotit, ti vetet të djelave në kish dhe adhuron Zotit, ti futesh këtu e thërrejt, alleluja, dua Zotin, kur ti ke duart e lyra me gjakun e njerëzve të tjerë, indirekt, por ti e pjese e këcaj vepre satanike. Kështu që ti e i krishter, po ti e një i krishter, që po bën veprat e të ligu. Ti vjen në kish, i ligu të përdor ty, ti e një punëtori satanit, të thënë shtroç motra ime, unë duat i them gjëra troç, ka ardhur koa që duen thënë gjëra troç. Edhe ti je një vegële e satanit, që po vete në kish dhe të shfarë ti, edhe ajo motra tjetër, edhe ajo vlaj tjetër që të shikon ty që ke shë kostum të rritis, e djali jo punon e bari, thot, po e me qatë kej që ka, edhe kjo është e kryshter, ja, e ka njësur djalin punon me drogë, shiko si ndronë kostumet ajo që do i ka berë që zoti, asja si ka berë, ja, në kish vjen sa herë, edhe, edhe unë pse jo, dhe shtë rritë e djali im të anis dhe unë, pra indirekt, djali të ka përdorur ty, për të futur një helmim në kishë. Këta janë punëtorët e satanit, qëfar prisni ju, se satanit dojë u veri brirë punëtorëve të ti, edhe të tonë jo, kjo është i satanit, jo, jo, a nuk ju ve brirë, oke, okay? janë ve ato që të regojnë se sa i krishter jeti. Janë vepra që ti ben që të sa përshqint krisht ka në ty. Apostoli pan e pa që ato që thoshte ishte mirë, po burimi nga vinte nuk ishte i mirë dhe a i tha shponë satana. E pra kur ti e di burimin se si vin lektetua. Kur ti e di burimin se të shfar ka në shpinë të në dhe të shfar bën djali jo, të shfar bën vajza jote, atëherë më vjen keq, dhe ti, kur ti nuk merë masa, është thjesht i ligu që po të përdorë ty gjas me e kryshter, gjas me i kryshter, vetëm brirët i ketë pa dukshëm, po je një punëtori satani, që po helmon kishën e zotit. Ju po helmoni kishën e zotit. Ju po prishni ata përdojnë, pamjen që i kryshteri dhe kisha duhet të ketë. Oke, okay? kisha nuk është për njerës të tjilë. Nuk është për njerës që i shërben satanit. E di shfarë? Nuk është për këta njerës. A është për ata që pendojnë, e thonë, më vjen keshë, unë nuk e bëjkë të që. Unë heqë të, si i tha Jezus jasa si i gruas, shko dhe mos më kato me. Ama në kur ti i ben me vetë dje gjera, ma vjen kesh, ti e një punëtor i satanit, thjesht thua jam i kryshter, po i ligu po të përdor, për të përhapur atë helm që është në ty, në kish. Këto janë dhe pra të ligut, këshu i ma gjepsaj dhe bën këto mrekuli, Mërkullit e tia këshu janë, mërkulli për të helmuar, mërkulli për të hapë shkatruar kishat, mërkulli për, për të shkatruar emrin e mirë të përëndis, Këto e mërkullit e ti, a i di të bëjve të mërkullit të kësheja. Ok? A i kur nuk di të bëjve të qëka mirë. As një mërkulli e satanit nuk është për mirë. Tjetër, të dashur, atë si ti dalojmë, qëfar është nga përëndia. Ta një në thamë, qëfar është nga i ligu, janë punëtorët i ligu punon konkretisht me punëtorët e ti. Ashtu si zoti punon, punon me punëtorët e ti. Ok? As njerë zoti dherë më sot nuk ka dalë shpatën edhe djalli djali ka marrë shpatën e vetë edhe janë deshur edhe ne i kemi parë. Ne vetë jemi dëshmitarë të gjitha luftrat, konfliktet janë bërë njerëzit me njerëzit. Pra, gjithmonë Gjitho për andori, ka zgjedhur njerëzit e vetë, ka zgjedhur punëtorët e vetë. E dhe kështu është berë gjithmon lufta dhe kështu do të betë. Deri ditën e fundit, kur Jezusi do të ashkatroj vetë satani, kur të vi. Deri atë ditë, lufta ju përket bivet përëndis dhe të satanit. Këto janë të fronet e luftës. I ligu, zgjith të kopjoj gjithmon Zotin atje ku është Zoti gjithmonë ai do të futet. Ne treguam atë që bën ai me botën ku nuk është Zoti, por ai interesin më të madh e ka të futet në përkisha atje ku është drita e Perëndis. Atje është fokusi i tij. Dhe prandaj qëllimi i tij është të mbuloj dritën. Nëse ai na mbulon ne me errësirë, ai ja ka arritur qëllimin, sepse e vetmja gjë që djek ata i e ti. E vetë mja gjë që largon e rësirën i e ti. Ti ajo drita nëse ti shëndrit e rësira duhet të gjunjëzohet dhe ti iki. Nëse ti je imbuluar, atëherë i ligu ka fituar sepse a do të kryja aktivitetet e tia. Dhe a i bën këto gjëra dhe në kish. A futet atje ku e di që këtu duhet të, sepse këtu është projektori. A i përdor njërës duke i joshur me gjërat e botës. Dhe ato i marin këto gjëra si normale, si që të regova me këtë paran me hile, dhe vazhdojnë dhe vinë në kishë. Bëjmë kompromise me të keshë. Tjetër, janë frymrat e krenaris dhe rebelimit duke kryuar grupe, grupe, bëjm grupe e, jam unë i zgjedur dhe mua më ka zgjedhur përëndia mua më ka zgjedhur kështu që unë do kryoj vetë një grup edhe do ndaj kishën pra i ligu fut në mendje ti e kjo kish ishte mirë deri tani po kjo kish s'po bëna zgje pastori u plak tani ka kaluar pe zjetat, ka mbaruar punetia tani hajtë se duhet në një rritani ti rrit tani, tiri, 35 vjetës Filoj një grup tani avash avash me rekishë. S'kisha as një muaj, dhe gjova në një qytetë Shqipëris, ishte një kishë e bekuar, po ngrit njeri që punonte të në grupi adhurimit, edhe tha, unë jam më izgjuar, më i dituri, do kryojnë bashkë një grup lutjes e pastori, nuk po meret më mene. Kështu, e ndavi kishën. Mori vet një vjetë personat e kishës, pastaj i mëson të këta të grupit që mori, folini që pastori tani ka gjithë ato tema, nuk na me ato tema, heja një tani të kneve, nuk ushqenjme me, avash avash po vinin, sepse ky që filovi, që ishte në grupi adhurimit, kishte një pun në shtetë, Pra ishte një që ki ngritur, pastori nuk kishte pun tjetër, vetëm pastori shte. Ky kishte nga hapte ndoj një zyrë, ky këte nga shteti. Hajtë se do të fundoj një pun, do të bëj këta, edhe vlaj që ma të më tha që sot as një nga kishat nuk e pastori i ku jash vendit kurse kyqë e mori kishën e ndavi provovi një tre muaj e la kishën dhe të gjithë janë pa bari pra ishte kjo nga zoti po ishte satani qfar bëri satani gjeti një zemër krenare Një zemër që thoshte un dua një zbulesë vet. Un jam, dua zbulesat e mia. Jam më i zgjuar, jam më i ditur. Të dashur ne nuk kemi thirrur një i krishter ndërton kishën. Një i krishter kur e shikon që tek pastori një gjë nuk shkon, tek pastoria një gjë nuk shkon. Bekoj atë pastor, Bekoj atë pastore. Mos e mallko, sepse mallkimi kur ti mallkon një të vajosur. Shigjetat, zjarri që bie mbi ty, është tepër, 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 tepër. Tepër i fuqishëm që të ndjek ndër breza. është shumë e rezikshme të prekë të vajosurin e përëndis. Nëse pastori jotë nuk të përqen, pastori a jotë nuk të përqen, të e zotë lutëm, bekoe, hapja, mëndjen, mëndjen, ruaje, ti ke i tera të reja për te, ti ke i gjëra të reja për te, ti ke zbulesa të reja për te, zotë, nëse ka një dobësi nuk di të organizoj gjërat e Zot, ti do t'ja japësh dhe këtë, ti do t'ja japësh më shumë. Pra, një i krishter në në autoritetin e përëndis, di të bekoj dhe të lutet për dopsit që a i shikon. Jo për përqarje, jo për urejtje, jo për të futurinat, edhe jo për të futur satanin për të shuar kishën. Tjetër, mënyra që vepronte në kisha satani ishte shfaqja direkt si angel drite ndaj të kryshterve. Dhe kjo është reziku më i mati kove të fundit. Shumë njerës janë gënyë pikërisht me këte, sepse mendojnë që janë sjedhur për zbulesa të reja. Mendojnë që si Jezus ju fut 20 dit, edhe a Jozef Smith Edhe sa e sa religion e ka ndal, e dini ju si ka ndal? Sepse janë futur në këtë agjërim 40 ditor. Edhe ju duket vetja si Jezusi. Po si Jezusi, çka ka Jezusi më shumë se mua? A ishte Jezusi në mish? Në mish. Po e ka marrë dhe unë, dhe unë mish jam. A u fut Jezusi 40 ditë? doja dalë dhe unë 40 ditë. Po gënjein çik vetën, na pin donjëherë u ja ndonjëherë bukse. 40 ditë raca njerëzore nuk nuk ja del. Por në fund Na vinë me nga një teori, kam shkruar një bibël të re, kam zotim i dha zbulesat, një bibël të re. Zoti e lan, Izraelin, ka zjedhur Shqipri. Zoti më ka zjedhur mua për shpëtimin, edhe më ka thënë që ti e tani a i Jezusi i Shqipris. Ti a i Jezusi i Gjermanis. Pra, kjo është një gënjeshtër e fuqishme që po gënjen shumë një të kryshterë, dhe dini cilë të kryshterë, që kanë një ego, që egoa dhe krenaria e tyre nuk është varosur. Dhe sa po gënje? Të dashur, unë duat ju tregoj, regoj, qëfar do të thot të bëjnë mrekulit në ermin e Jezusit. Edhe një gjë, kush janë dhe të kryshterët tjetër që gënje parës e të vetë e këtu se merdi në mëndje kjo? Të kryshterët që i ligu i gënjen, janë ata të kryshter, gjithashtu një rang tjetër, që janë të fokusuar pas shënjave dhe mrekullive. Të gjithë të kryshterët, që janë gjithë të fokusuar, gjithë në qëto të djel, duhet të ndodhi një mrekulli. Qëto të djel duhet të ndodhi një qlirim sesbe. Këta janë ata karemi let për satani. A i bën e mrekulli? Bën dhe a i. Si tha një një më tha mua kështu, i kërkova zotit tha, që të qojësha në 12 natës dhe të ishte qeli, i hapur me, me tha, i hapur, këshu tha të dukshe si gjallë. Edhe tha u qova, zotit e ka hapur tha, e kishte hapur qelin për mua, edhe e verifikovi atë që unë jam zgjedhur për të bërë këto gjera tani, për të sjellë këto zbulesa të reja. Të dashur, gjithmonë kur ti je i fokusuar të këshënjat dhe mrekulit, të këqëlirimet dhe shërimet, por ti nuk studion Biblën, nuk e nje Zotin dhe e do Zotin të fund të fundit, vetëm se është Zotin. Ne nuk e duam Zotin se na dhar dhurata. Ne nuk e duam Zotin se se bën mrekulli. Ne e duam ata se na shpëtoi shpirtin dhe se është Zoti. Ne e duam vetëm atë, duam atë, sepse është zoti. Ai është zoti. Ne e duam se është zoti. Edhe kur na shëron, edhe kur nuk na shëron. Edhe kur e bën një mrekulli, edhe kur nuk e bën. Ne e duam atë, pse sepse ai është shkëmbi ku ne mbështetemi, ku ne qëndrojmë, edhe asnjëherë nuk sepse kur ti je i fokusuar pas ndjenjave, pas shenjave dhe mrekullive, ti prej gjithmonë të që të udheqin ndjenjat e tua. Dhe ti tua, o, oh, sot asgjës ndjeva në zëmër, zotis ishte sot në kishë. Mm, mm Nuk ishte sot në kishë, se asë nuk ndjeva. E ndjen ti apo nuk e ndjen, zotis është qitë më prezent kunda e fjala e ti. Pa, pa, që në fare, amen, ashtë syrëja që ne jeton. Pa që në fare, e domozdoshme, që a i të bëjnë një mrekulli. Ai, është aty, ku flitet fjala e Ti, Zoti është prezent me apo pa mrekulli. Pra, nuk janë shenjat dhe mrekullit ato që tregojnë që Zoti është prezent. Ato që tregojnë që Zoti është prezent është si flitet dhe çfarë fjale flitet. Okej. Okay? Pra, të dashur, tani unë duhet ju them që, si të dalojmë ne shënjat dhe mrekullit tani që vinë nga Jezusi. Në rathë të parë ka shumë të krishterë që nuk i pranojnë tani, eshte ekstremit tjetër që thotë nuk pranojnë shënjat dhe mrekulli. Nuk ka shërime, Zotin nuk bën shërime, Zotin nuk qlirot. Dhe, a është e vërtet kjo? Ija. Kjo nuk është e vërtet. Zotin, Jezusi, karakteristika e Jezus Krishtit ishte fuqia dhe autoritetin bëj qëto së mundje, bëj qëto demon, Zoti Shërovi, Zoti Qlirovi, Zoti dha Zajet, Zoti Nxalit të Vdekurit, Zoti Ecimbi Ujrat, Zoti Fashitis Tuit, pra Zoti Jezus Tregovi që është bëj qëtë shka dhe a i ka fuqi autoritet dhe a i ka gjithë qelsat e autoritetit. Dhe a i këto qelsat Në i ka dhen ne. Pra kjo do të thot, që Jezus Krishti bëri shenja dhe mrekuli, dhe ne që kemi pranuar Jezus Krishtin si Zot të shpëtimtar, kemi të drejt të përdorim të njëjta të qelsa që përdor të Jezusi për të kryer shenja dhe mrekuli. Pra shenja dhe mrekulit janë pjesë e jona, sepse është e shkruar në Bibel. Oke, okay? qëfar është kruar konkretisht në Bibel? është kruar. Ju marrë tek marku 16, reshtat 16 dhe 20. Jezusi i flet për shënjat dhe mrekulit që janë prej përëndis. Cilat janë ato? Jezusi i thot, reshti 16. A i që beson në emrin tim, thot Jezusi. A i që beson në emrin e Jezus Krishti. Dhe është pagëzuar, do të jetë i shpëtuar. Atëher, mrekullia e parë që Zoti jep është shpëtimi. Shpëtimi është një mrekulli prej Perëndis dhe që vjen tek çdo i krishterë që beson në Krishtin Jezus dhe pa gëzohesh në emrin e Tij. Tjetër, por ai që nuk ka besuar do të jetë i dënuar. Okej? Okay? Pra, ndajnë gjërat, shapi nga sheqeri themin ne. Kush ka Jezusin? është i shpëtuar. Është një mrekulli. Mrekullia e parë është shpëtimi. Kush nuk beson, është i dënuar. Prandaj ngjëra. Tjetër. Kto janë shenja të thotë Jezusi që do t'i përcjellin ata që besojnë besoj në emrin e Cilët? Ata që besojnë në emrin e Jezusit. Pra të dashur, është një rank shenjash dhe mrekullish që kryet nga të gjithë ata që besojnë në Jezus Krishtin. Pra është një rang shenjash dhe mrekulish, që kryet nga të gjithë ata që besojnë në Krishtin Jezus. Këshu thot, fjalla, fjalla thot, këto janë shenjat që do ti për cjelin, cilët a vetëm ata që besojnë në emrin e Jezus Krishtin. Cilat janë këto shenja? Atëherë, do të dobojnë demonët, do të flasin gjuhë të reja, do t'i kapin me dorë gjarë prind, dhe nëse do të pindi qka shka që shkakton vdekjen, nuk do t'i gjej asje e keqe. Do t'i vënduar të mbi të sëmurët, dhe ata do të shërojë. Zoti Jezus pra i dha këto detaje. Pra edhe njerë t'i marrin pik për pik. Në emrin e Jezusit, ti e i shpëtuar. Shpëtoash, kjo është mrekullia e parë. Oke? Okay? Sepse, Ata që besojnë në krishtin Jezus, vetëm ata mund të marrin këtë mrekulli. Jetën e përjetësme. Pra, mrekullia e parë që Zotë i bënë, është jeta e përjetësme. Thua i vetës të ndë, unë jam i shpëtuar, unë e kamar Jezus krishtin si Zotë të shpëtimtar, unë e kamar mrekullin e parë, unë e kamar mrekullin e parë, unë jam në librin e jetës. Haleluja, amen, tankë Jezus. Tjetër, fjalla thot, do të flasin gjuhë të reja, pra do të flasin gjuhët që jelore. Një gjuhën duat ju them këtu. Edhe satani ka gjuhët e ti. E ju jo ndoshta nuk e dini, por unë po e u them, edhe satani ka gjuhët e ti si ta kuptosh ti që e ke nga Zoti i gjuhën. Beson ti në zemër që Jezus Krishti është Zoti jot? E diti ti që Jezus Krishti është Zoti jot? Atëherë ti ke shpirtin e shenjtë. Dhe kushto që flet në shpirtin e shenjtë, flet në gjuhën qiellore. Dhe asnjë që flet në gjuhën në shpirtin e shenjtë nuk mallkon Zotin, por bekon Zotin. Kta thot fjala. Satani nuk e ka Jezusin si Zot dhe shpëtimtar dhe ti e di që a i që po që nuk e ka Jezusin si Zot dhe shpëtimtar, tar a i flet gjua satanike gjitha ta ështar që ti shkon atje dhe a thot më jep një fje floku pa më jep një qik nga, nga robat e tua mu edhe filon e e për qapër për A fu, a, o, a fu, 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 qa bëna jo, ato, ishtu, po nuk janë gjuët e zotit ato, sepse atje nuk lavdohet Zoti, pra kush flet? Flet Satani. Okej? Okay? Pra çfarë dallon? Ti duhet të dish kushdo që nuk e ka Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, është nga Satani. Okej? Okay? Çdo gjë që nuk flet për Jezus Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, është nga Satani. Tjetër, katër. Tjetër është shkruar do të kapin me dorë gjarë prit. Qëfar do të thotë kjo? Ne kemi autoritet ti kapësh të gjitha frëmrat satanike ti urdhërosh të të nënshtrojnë. Kjo është një mrekuli që Zotja u ka dhenë autoritetin bive të ti. Mrekulia e autoritetit në emrin e Jezus Krishtit që ti ti kapësh me dorë gjarë prinë. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë, kur dikush për shumë të thotë që një zemë për shpërit në vesh, edhe ti i thua unë të kapë në emrin e Jezus Krishti dhe të urderoj jashtë dhe të hezë jashtë. Pra ti ketë të drejtë, ta kapësh edhe ta hedhësh, ta shqitësh nga trupi i njerëzve pra ndaj është kontakti me duar në kryshtëri. Pra është mëse biblike që ti të prek është dika me dorë edhe të kërkosh të ashtë unë të heq nga këtë trup të e gupto dhe të largoj. Sepse fjalla thot të ti kapni me dorë që arë prit. Pra ti do të luftosh si në frymë por ashtu edhe duke e kapur dhe duke e hequr nga trupi dikujt. Tjetër, fjala thot. Nëse do të pini diçka vdekje prurse, nuk do t'ju dëmtoj. Ës budallalek. Nëse ti thua, le të më pickoj gjar prisë asnjë gjë s'më gjen. Nëse ky gjar për të pickon pa dashje, ti je i sigurt se Zoti do të mbrojë. Por nëse e bën si a i buri në Angli, ku ishte a i që tha, shikoni tha, zoti mua më specialist. specialisht. Unë do ta amarë gjarëprin, do ta alë të më pizkoj, edhe zoti do më shpëtoj. E shpëtoj i zoti atë? I ja, a i vdic nga helmimi i gjarëprit. Pse të shfarë bërë jaj? A, a i ngriti vetën bi zotin. A i tha, unë do ta alë të ligun të më pizkoj, edhe zoti të më shpëtoj. I ja, zoti të shpëton, kur ty të bëjnë një magji pa dashje, kur ty të kanë futur një intriga, kur ty të kanë dhëndit shkatë të pisha apo të hash, ku i ligu ka dashur shka të shkatërojët të tënde, Zotit thot, unë nuk e lejoj. Nuk do të ketë asë një funksion, sepse ti e imi. Por është ndryshe kur ti thua, oj, mua më beni qatë doni ju, më beni majgjim, beni këta, mua, e, mua më bërën Zotit, bërën doni ju. Kur ti futesh në provokim, Po kur ti ai e plavdin Zotit, Thuaj, Zoti mua më mbron, Zoti ash me mua, por ti nuk e provokon të ligun. Ti nuk e fton të ligun në dë, në shpinën tënde. Okej? Okay? Pra, të dashur, kjo mrekulli është tek të krishterët që me gjithse i ligun mund të të ketë futur diçka në ushqim sa e sa dëshmine kemi dëgjuar që e ka pizkuar një akrep, e ka pizkuar një meri mangel muse dhe Zoti ja ka shpëtuar jetën. Pra Zoti i ka bërë të pavlefshme. Këto janë mrekullit të përditshme që ndodhi. Lafdia i qovë Zotit, gjithashtu, mrekullit tjetër që është nga Zoti t'i vëshduar të mitë sëmurë, të të fjala dhe ata do të shërojnë. Pra është biblike mrekulli nga Zoti, që ti në emrin e Jezus Krishtit ti vazhduar dhe njerëzit të shërojnë. Thua ti, po dhe i ligu, si ta kuptoj në kish kur është një i lig. Unë duat dhe dhe them, as një punëtori satanit, nuk mund të shëroj dhe të shliroj në emrin e Jezusit, sepse, si tha Jezusi, djalli nuk mund të luftoj, djalli. Djalin nuk nëzjerë punëtorët e ti nga puna. Pra, gjëto gjë që është në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti, është në në autoritetin e Krishtit dhe janë mrekuli nga përëndia. Dhe tjetër ti duhet të shikosh jetën gjithashtu të ati një që ka këto dhënti. Nëse jeta e ti nuk përshtatet, ka dhe kështu, që veprojnë, më thënë, ka qëllirime, ka shërime, por jeta e këti personi është katastrofë. Unë e kam përjetuar këte në një kish, isha në një kish, edhe kishin fëtuar një burë nga Australia. Edhe në shkuam, tam do vem në kjo konferencë, edhe kure pashu nga të burin, të dashur, më vjen kesh të athem, po, do të athem tani a i do të një vinç të ambanin, sepse ishte 220 kile. Oke? Okay? Unë nuk jam kunder shëndetit, Po më vjen kesh një njëri që nuk mbanë në kontrol, grukësin, e ta një vjene dhe më thot mua për qlirime, më vjen kesh po, unë thash, tek mua nuk i vetë do të duartë këtë, thash jo, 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 tek ky ky duar tek mua nuk i vë. Okej. Okay? Ajo kur i themin e bënte më, tani ai vet person te 220 kg e mbanin 3 veta që vinte atje dhe tema e tij ishte un shijoj, un ha vjet pjata, un be. Ës kjo është nga Zoti? Ë? Eh? Ës më vjen keq po. <laughs> kjo fjalët e ti dhe jeta e ti nuk më tregon mua që është nga Zoti. Kështu që duart e ti nuk do të vendosen mbi mua. Pra, janë dhe jeta e personit që është duke u lutur për ty. Ti duhet shikosh gjithmonë mbrapa perdhës. Mbrapa perdhës, jo çdo njeri që vjen, haj se do lutem, edhe ti thua, hajde veri duart mi mua, skaje, hajde lutu. Jo të dashur, prandaj në konferencat tona ne kemi zgjedhur njerëz special. Për shembull, ne fillojmë që tani, që të hanën kemi fillojmë tani që grupi i lutjes i apostujve që janë në konferenca, ne jemi në lutje. Okej, okay? ne që trajnohen njerëzit. Që shikojmë kush është tamam, kush kupton që ne e, e kupton ti lutesh lutesh për jetë njerëzish Ti i veduar të mbi njerës. Edhe nëse ti nuk je i trenuar, nuk je i trajnuar. Atëherë e bëhet shumë herë më prishë ngjërat se sa rregullohen. Pra, të dashu jo çdo njerëz që të thot, dal të lutem për ty, dal të vë duart mbi ty. Lejohet të thuaj, ok, ver mi duart. Ti duhet të shikosh gjithmonë, ti mund të lejosh njerëzit me fjalë të lutem. Okej? Okay? po të vendosin duart, është një lutje tjetër. Kur njeri u vendos duart, është një fuqi e dashur më trajime që del. është një forcë që del. Edhe nëse ky njeri nuk është nga zoti, ti po merë ditë shka që sështë nga zoti në ty. Pra, të dashur motra dhe vëlezër, mos lejoni që njëri të njeri të vëriduart me ju. Jot që të njeri që të thot Hajtë të lutem të vëduar Ti thua shti ok luto Ok veri duart. Pra jot që të njeri prandaj Në përkonferenca tona Ne kemi njerëzit që i trajnojm treino, Që i shikojm Si është zemra e këti njeriu Si është zemra si qëndron Sa e ka Jezusin në jetën e ti Sa e qëndron Jezusin në jetën e ti Pra të dashur po ja u them që i ligu çon shumë njerëz në përkisha për ti përdorur për të futur frymrat e veta. Pra, edhe një herë un po ja u them që mrekullitë që vijnë nga Jezusi Krishti dallohen në rast të par janë në, autoritetin e Jezus Krishtit nga Nazareti. Jezus Krishti nga Nazareti, që erdi në mish njëri ju, që u kryshëzua për më kate tona, që a i vdic dhe urin gjall dhe që është një zoti gjallë i ullu në të djath të përëndis. Amen dhe që ndërrujmë për ne. Ok? Dhe së dyti, pra kjo ishte një dhe së dyti, duhet të shikosh jetën e personit. Kush është jetë a e ti? Qëfar jetë e bëna i? Ok? Ok? Kam takuar dike që më tha kam shumë dhun po era e rakis të mbyste. A i më tha që jam i kryshter, e po thashun hajde njerë se ka pyrë në një gotë verë, e thash hajde se ka pyrë në një gotë verë, gjithë pim nga një gotë verë, po nuk bëhem i ta, po ja futim nga një gotë verë ndo njerë. E po e takova erën e dytë, era verë, era raki, e takova erën e tretë na tapë fare, thashtë jo vla. Stop, ti më të më thuash, sa të duash Jezusi, Jezusi? Po, a i që i shërben zotit, nuk vete të pi ditë për ditë, e të vi i pirë në kishë, e thot thotajtë ja fusim tani, tap, jo. Pra ti duhet të shikosh, kush është a i që do lutet për të? Oke? Okay? Dhe ajo që unë kresoria duat jo them, është rizqimi juaj. Pra ne e pam që djalli bën dhe ai mrekulli, edhe ai ka puntorët e tij, por ne pam gjithashtu që Jezusi Krishti është i fortë, është krijuesi dhe djalli është një krijes, është një i krijuar. Jezusi është Zoti. A i ka kryuar gjithë shka për jo një gjallë, ka kryuar gjithë shka dhe djalli është një kryes. Zoti është kryuesi. Dhe gjithë autoritetin, gjithë fuqin, gjithë për shtetin e ka kryu esi. Dhe ju duhet të dini, ashtu si djali ka punëtorit e ti, zoti nga ka ne bit e ti. Dhe qëlimi kësa e fjale sot është, zgjoni shpirtin e shendë në ju. Rriteni zotin, kryqëzoni mishin, qoni me autoritetin që zoti ju ka dhenë, Moskini frik nga i ligu, a i ka frik nga ju. Zoti ka dhenë shpirtin e ti në ju, që ju të të dhe me shënja dhe mrekuli dhe me autoritet të merni mbrapsh brafsh gjërat e vjetra. Një prej nesh mjafton për të qliruar një qytet të tërë. Ishte vetëm apostulli palë që të qlirovi gjithë samarin nga Simoni, dhe nga të gjithë për mërat magjistare. Të shoni edhe përvish një mengët shpirëtërore. Të shoni! Sepse, të të një kronikave 29, zetë e nëntër eshtë të shkrua. Jotja o zot, ashtë madhështia, laftia, fuqia, shkëlqimi madhështia, sepse gjithë shka që ashtë në qilë, është në bitok dhe është në bitok, është jotja e jo t'ja është mbretëria dhe ti ngriesh sovran mbi gjithë shka. Nga ti vinë pasuria dhe lavdia, ti sundon mbi gjithë shka. Në dorën tënde janë forca dhe fuqia dhe ti ke fuqin për të bërë të matë, për, bërë, për të bërë të, bër të matë dhe për të dhenë forcë të gjithëve. Ky është sot jo. Ledzo edhe njerë këtë reshtë. Ky reshtë thotë që ky zot e ka fuqin për të të bërë dhenë të i dhe për të të bërë të mathë. Nga vjen forcë atë e kënjë njëri, nga mardhenja me përendin, qëfar do të thot i vajosur, qëfar do të thot i vajosur i përendis, do të thot ka një mardhenje shumë intime me Zotin. Zoti e jep shpirtin e ti dhe forcën e ti tek të këtë besuarit, të ka ta që kanë një mardhenje të ngusht me ta. Kur ti ke një mardhenje të ngusht me përëndin, a i ti një forcë që vjen direkt prej ti. Dhe kështu të gjitha fuqit të nënështrojë. Haleluja! Dhe unë duat t'ju ledzoj disa reshta tani, që ju të merë një laps, ti shkruani, edhe ti ledzoni gjatë gjithë javës, sepse unë jam e sigurt që koa ka ardhur për të veshur qizmat e dura, për të veshur këpucët e dura. Pranvera u lutëm me pranverën par dje dhe bërë një lutje ka që të bukur nga shkuar direkt në zëmër. Edhe një për i lutjeve të saj tha, Zot, nëse shkojmë në një vend me dëbor, na jebë këpucë që na duhe në vendin me dëbor. Nëse shkojmë në një vend ku kemi lutë, na jebë qizma që të kalojmë baltë nëse kemi për para një mur, na jep nga ato këpucë sa me susta, që kërsejmë edhe e kalojmë murit. Thash, wow, laftia i qovë, zotit. Ka ardhur koa që ne duhet të veshim si pas vëndit ku jemi të marim ato arm, ato këpucë që na duhet pra të vend. Haleluja. Pra të dashur, unë do t'ju jap tani reshtin së pari. Shkrueni Një kronikave 29, rrishti 11 djetë dhe 12 djetë. Jotja o Zotë, është madhështia, fuqia, lavdia, shkëlqimi, madhështia, sepse gjithë shka në qiel dhe në bitokështë jotja. E jotja o Zotë është mbretëria dhe t'ingrieshë sovranë bëj gjithë shka. Nga t'i dhim pasuria dhe lavdia, t'i sundon bëj gjithë shka. Në dorën tënde janë forca dhe fuqia, dhe t'i ke fuqin për të bërë të marrë dhe për të dhenë forcë të gjithve. Flejqik, unë jam pjesë e të gjithë bive të përëndis. Dhe Zoti e ka fuqin të më japë forcën. Amen. Tjetër, Mikea 3, reshti 8. Unë për kundrazi jam plot me, të me forcën e shpirtit të shenjë, me drejtësi dhe forcë për t'i bërë të njohë Jakobit, shkeljet e ti dhe Izraelit më katet e ti. Po, populli po Zoti po pre, po na pret ne që kemi forcën dhe guximin për t'ju thënë njerëzve ti je në mëkat, pendou, ktheu tek Zoti. Halleluja. Ti thua nuk guxoj do. Zoti do të ta japi forcën. Zoti do të ta japi ai thot që ty do të të japish forcën e shpirtit shenjt që ti çosh dhe të flasësh njerëzve për mëkatin. Amen. Edhe një herë, Mikaja 3:8. Unë për kundrazi, thua i vetës, unë për kundrazi. Jo si bota, jo si të kryshterët e tjerë që flenë, po thua e unë nuk flema. Jo, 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 në frymë, unë jam një generali përëndisi qalë. Dhe jam plot me forcën e shpirtit shenë. Jam me forcë, me dre dhe drejtësi, për t'i bërë të njohurit Shqipëris dhe Shqiptarve shkeljen dhe mëkatin e tyre. Amen, amen, amen Vepra të apostojve një tet Ju do të merë një fuqi Kur shpirti shenjë do të vimë biju Dhe do të bëni dëshmitarët e mi në Jeruzalem Dhe në gjith ju den Në Samari dhe tëri në Skajnë e Deot Dhe tëri në Shqipëri Edhe në të gjithë Shqiptarët kërdo që jam Amen Vepra të apostojve një tet Efesianët 3 -4 shërbenjës i të cilit u bëra. si pas dhuntisë e hiri të perendisë që mu dha në sajtë të fuqisë të ti. Amen. Thuaj e qik vetes, edhe njëre fesianë të tre unë u bëra shërbenjës i unë cilit. Amen. Thuaj e vetes, unë jam një shërbues i unë cilit. Amen. U bëra i tilë si pas dhuntisë, së hirit që përëndia ma dha në saj të fuqisë të ti. Përëndia ma dha në saj të fuqisë të ti. Dhe Luka 10.19 Ja, ju dhash pushtet të shkelni mbi gjarëprin dhe akrepa dhe mbi qëto pushtet të armikut dhe asë që nuk do t'ju dëmtoj. Haleluja! Luka 10.19 edhe njerë Ja, ju dhash për shtet të shkelni për mbi gjarëprin dhe akrepa. Dhe mbi qëto për shtet të armikut, dhe asëgja nuk do t'ju dëmtoj. Haleluja! Zotit thot, unë të kam dhenë për shtet. Mbi qëto magjistar, mbi qëto magjistare, mbi qëto shpirt, ma gjepseje, mbi qëto uh, dëshmitar të rem, mbi qëto uh, punëtor të satani që i qëtë si i kryshter, Zotit thotë, unë të kam dhënë të autoritet. Dhe asë një gjënë nuk të të dëmtoj. Të Amen. Pra edhe njerë lukat 10, 19, e fesja në 3, 7, dhe pra të apostojve një 3, Jakob, Mikea, 3, 8, dhe një kronikave, njëmbëdhjet, dëmbëdhjet, por edhe psalmin, 6, 2, njëmbëdhjet, dëmbëdhjet që thot. Perëndia ka folur një herë, dy ere kam dëgjuar këta, që fuqia i përket përëndis. Amen. Dhe edhe ty o Zot të përket mirësia, sepse do të shpërblesh cilin do si pas veprave të ti. Kush punon për Zotin, përëndia do të shpërblej si pas veprave që ti do të bësh. Haleluja. Faleminderit sot për fjalën tënde. Faleminderit sot. Zot faleminderit se os ti po zgjon popullin tan. Falemndesh ti po çliron popullin tan. Zot faleminderit që ti po therrrët popullin tan. Faleminderit që është koha e rizgjimit, është koha e ringjalljes, është koha e kthimit në dashuria e parë tek Krishti. Është koha që gjithë gjithçip folsit të rikthehen në dashurinë e parë, të rikthehen tek Zoti i tyre, kudo që kanë humbur rrugën, kudo që janë pa bari të rikthehen të bariu i shpirtrave që është Jezus Krishti. Faleminderit Zot për ushtrinë tënde, faleminderit për apostujt e tu, faleminderit për gjeneralët e tu, faleminderit për pastorët, për mësuesit e fjalës. Faleminderit Zot për të gjithë motrat dhe vëlezrit vëllezërit që ti po i zgjon dhe po i mbush me forësën, fuqin dhe diturin tënde Zot. Faleminderit për marrdhënien e ngusht me Perëndin, sepse njëri pas tjetrit ne po ndizemi në Krishtin Jezus. Ai i, i gjithpueshtetshëm dhe gjithë po afrojmi dhe po ndizemi në ta për të bërë dritë. Zotit thot, ju jeni drita dhe unë shpalësot që gjithë se cili prej jush jeni drita e krishtit këtu në tokë. Dhe drita juaj do të shkëlqej dhe zoti do të përdori fuqishëm për shpëtimin e shumë shpirtrave. Zoti do të derdi vajosjen e ti mbi ju dhe zoti do të japi zgjuashsi, dituri, zbulesën e ti, do të ja u edhe njërë fjallën e ti se të shfara i ka dashur të thotë dhe do të japi vajosjen e ti dhe do të përdori të fuqishëm për të thyër prangrat, për të shëruar të sëmurët, për të çliruar të, të demonizuarit, për të njohur frymrat në emrin e Jezus Krishtit që ti ta njohësh që kjo s'ësh nga Zoti dhe kjo është nga Zoti. Në emrin e Jezusit, un lutem sot që Perëndia, Perëndia të të mbushi plot dhe që ti të varrosesh bashkë me Krishtin dhe të jetosh një njeriu i ri për Krishtin, në emrin e Jezus krishtit, që dhimbja jote, dështimi jote, falimentimi jote, rëzimi jote, ja më suksesi jote, të varroset në emrin e Jezus Krishtit dhe ti të jetë shmë shumë se fitim tarë, për Krishtin Jezus dhe në Krishtin Jezus. Sepse kush ka Jezusin, ka fitoren, kush ka Jezusin, ka madhështin, kush ka Jezusin, ka forësën. Fjala thot që a ishë burimi forcës, burimi zjuarsis, burimi dituris, dhe zoti thot që gjë që do të kërkoni, unë do t'jau u japë. Pra të gjitha rezervat e zotit janë plote për plot. Pra ndaj çajni me emrin e Jezus Krishtit hapini portat me emrin e Jezus Krishtit dhe un lutem që çdo gjë që keni nevojë ju ta mëni se vetë Zoti ka thënë çdo gjë që do të kërkoni në emrin tim un do t'ju ja jap dhe un lutem që ju të dini të kërkoni. Un lutem që ju të guxoni dhe të hapni porta të reja, të guxoni dhe të hapni ja ato dimensionet e reja në emrin e Jezus Krishtit dhe un lutem për një dashuri për fjalën e Perëndis. Çdo bllokat në mendjen tënde, çdo gjë që nuk të lë të lexosh Biblën, çdo gjë që nuk të lë ti të gjesh kënaqësi në Bibël, un e lidh sot në emrin e Jezus Krishtit dhe un zgjoj në ty në emrin e Jezus Krishtit, un zgjoj zjarrin për të dashur Zotit, zjarin për të lexuar fjalën, zjarin për të lutur, zjarin për ta bërë shtëpinë tënde dhe shtëpi lutjeje në emrin e Jezus Krishtit dhe ti të rimarrësh autoritetin që Perëndia e ka dhënë për bitë ti. Është pjesë e jotë jashtë trashëgimia jotje jotë. Paqja që ja te kalon çdo zgjuarësie është trashëgimia jote. Të përket ty dhe çdo gjë tjetër të rivendoset në në autoritetin e krishtit. Në emrine Jezusit, unë të bekoj ty, e bekoj gjumin ten, të, e bekoj këtë natë në vazhdim, që parqja gzimi Zotit, dhe beki mi Zotit, të jetë mbi ju. Mos Aroni, Jezus krishti jeton. Ju nuk keni një Zot të vdekur, ju keni një Zot të gjavë. Jezus krishti jeton. Prandaj dhe gjdo gjë është e mundur për ata që të emrin e Jezusit si Zotë të shpëtimtar. Jezus Krishti jeton. Ka mjafton për të thenë që Zotë i otë nuk është i vdekur. Gjdo gjë është e mundur për ata që beson në Krishtin Jezus. Haleluja. Nezër në dark, ne kemi, jemi në dzumë, do të kemi Zoom dhe e dini sa bekim që është, kështu që futuni nesër në Zoom, të bekohemi dhe mos harroni të na bëni like, të na ndiqni dhe të bekoheni. Pra tek kisha online Jezus Krishti është Zoti i gjithë shqipfolësve në Facebook, ne jemi gjatë gjithë ditës live. Gjatë gjithë ditës, që në orën 7 të mëngjesit edhe deri në orën 24, pikërisht tani në orën 24 është Leonora me lutjet e natës dhe në mëngjes e fillon pastorniku, vazhdon shpresa. Ju thash unë mamaja ime do të sot shpresën se s'bën. Më tha mua dita pa shpresë, po dua shpresën dhe fe. Po prit më i thash se s'ka dal shpresa sot. Jo tha, shpresa del ajo dhe më thot çto mëngjes, sot është data 10 e i katërti, më thot datën edhe e bekon. Shpresa mu që a zoti të bekon. Zoti ju bekon të qidhve. Do i the mamas futu të kleonora, se dhe leonora e fillon ditën me. Thot, sot fillovi dita, është ata kaq, filluam ditën. Haleluja, lavdia i qof zotit. Të dashor, ju janë i sqedhur, të hapë një të reja, edhe që krishti të madhështojt në përmjet jush. Ju bekoj, natë në mirë, shifemi nesër në darkë, në Zoom. Natën e mirë. Natën e mirë të bekuar. Zoti ju bekoft të gjithëve.